Mirë, jemi kthyer së bashku sërish nderuar teleshikues në këtë pjesë të dytë të maratonës së 4 të ditës së sot me informative ku grupet e xhirimit ton janë shpërndarë në terren. Do të kemi tani drejt për sërish me Muhamet Veliun në këtë qendër ku janë përshëndetur këto forca vullnetare një ceremoni mortore për viktimat e kësaj tragjedie që edhe Thumana ishte një nga zonat më të goditura të këtij tërmeti. Përshëndetje Muhamet. Monika, të përshëndes, një tjetër ditë e vështirë kjo e sotmja për Thumanën pas tërmetit të 3 ditëve më parë. Ka nisur ceremonit mortore për t'i dhënë lamtumirën e fundit atyre të cilët nuk mundën t'i mbjetojnë këti tërmeti tragjik. Siç mund ta shihni edhe nga planet, që sjell operatori Endri Kurti, kinemaja e Thumanës, është kthyer në vend pritje për ngushëllimet dhe ku janë vendosur arkmortet e 6 familjarëve nga familja Cara që humbën jetën. Do të jepet lamtumira e fundit rreth orës 13. Anthi Carës, 72 vjeçe, Fatmira Carës, 53 vjeçe, Almir Carës, 29 vjeçe, Erisa Carës, 25 vjeçe, Sadajana Carës, 21 vjeçe, Hasan Carës, 18 vjeçe. Ndërsa nga familja Cara ka humbur jetën dhe Diastela Steneci e fijuara e Almir Carës. Nga familja Cara kanë mundur të mbjetojnë këtij tërmeti në rrënojat e pallatit Albert Cara dhe Lindita Cara, të cilët gjatë ditës së dieshme janë takuar nga kolegja Rudina Muça. Ata kanë dëmtime, por janë jashtë rrezikut për jetën. Po ashtu, këtu në Thuman, do të jepet lamtumira e fundit edhe Sajmir Gregut, 30 vjeç, Pëllum Gregut, 57 vjeç, dhe bashkëshortes së tij, Çelike Gregu, 57 vjeç. Ndërsa në fshatin Bërdhen të Thumanës, po në orat 13 do drejtohen drejt banesës së fundit Hajrie Vata, 62 vjeç, dhe Rejolt Vata, 7 vjeç. Po, Monika. Thumana ka qenë një nga zonat më të goditura nga tërmeti me më shumë viktima. Muhamet, dje ishte edhe kryeministri Edi Rama drejt për së drejti në një intervistë me ju. Premtoi ndërtimin e shtëpive të tjera si këto. Po, kryeministri Edi Rama ishte në një intervistë për Open të kolegës Eni Vasili, nga ku ka shpjeguar të gjithë strategjinë se si do të dilet nga pasojat e tmerrshme, jo vetëm në humbje njerëzish nga ky tërmet, por edhe sfida më kryesore janë riakomodimi i tyre. Kryeministri Edi Rama në këtë intervistë premtoi se të gjithë kampet do të shkulen pasi sipas tij asnjëri nga këta qytetarë të cilët kanë mbetur pas tre nuk e meriton të vijojë së qëndruari në kushte të vështira në çadra, por duhet të akomodohet nëpër hotele. Pikërisht kjo vendosmëri e kryeministit Edi Rama për të transferuar qytetarët nëpër hotele deri diku ka hasur në një rezistencë nga banorët të cilët janë në çadra, pasi ata pyesin dakord, ne jemi duke po pranojmë, po shkojmë në hotele, për çfarë do të ndodhë më pas me ne. Kryeministri ka tentuar t'i qetësoj edhe ka premtuar se të gjitha ata do të riakomodohen. Ndërkohë vlen për të theksuar fakti, Monika, se krahas Thumanës, ku u shëmbën 2 pallate dhe me një bilanc tragjik prej 22 viktimash, probleme ka edhe në Krujë. Nga informacionet që unë kam, rezulton se 800 qytetarë të Krujës janë drejtuar bashkisë së këtij qyteti për të regjistruar emrat si persona të cilët kanë probleme me banesat e tyre. Pra, nuk është vetëm Thumana, është e gjithë zona e cila është e prekur nga kjo fatkeqësi, nga ky tërmet shkatërrues. Raportohet në fakt që aty operacionet e kërkim shpëtimit kanë përfunduar, ndërkohë kur fillon aksioni për ngritjen e gërmadhave tashmë, rënojave të mbetura. Mbrëmjen e djeshme, Monika, të 2 pallatet të cilat ishin pjesërisht të dëmtuar janë rrafshuar tërësisht për arsye sigurie, pasi ka patur banorë të cilët kanë tentuar të hyjnë për të marrë sendet e tyre, por
gjatë gjithë këtyre ditëve këto dy pallate pjesërisht të shëmbura kanë qenë të rrethuara nga një kordon policie për arsye sigurie, ndërkohë që mbrëmjen e djeshme rreth orës 22 ka përfunduar tërësisht shëmbja e tyre. Muhamet, sigurisht ke folur me banorët që ndodhen aty, apo jo, si ndjehen ata? Të plagosur në shpirt, por me kurajo për ta tejkaluar këtë të keqe që erdhi nga natyra, që erdhi nga ai tërmet të shkatrues 6.3 ballë. Ata po vinë, po takohen me familjarët e mbeturat të fisit Sara, të fisit Gregu, të fisit Vata. Janë të shumë që shprehin ngushëllimin dhe solidaritetin e tyre. Siç mund ta shikoni edhe nga planet, rruga përpara kinemas ku janë arkmortet e të ndjerëve është mbushur me qytetarë jo vetëm nga Thumana, por dhe nga qytetet e tjera të Shqipërisë. Kanë ardhur edhe nga Kosova për të shprehur ngushëllime këtyre familjeve për këtë tragjedi të rëndë cila e ka plagosur ata. Kanë mundur do të zhvendosen nëpër hotele të gjithë, të sistemohen të gjithë? Ku jemi, në çfarë faze? Jo, Monika, nuk ka qenë mundur të transferohen, janë mbi 20 familje të cilat janë transferuar nëpër hotele dhe janë familjet e pikërisht këtyre dy pallateve të cilat u goditën më së shumti nga vala e Tërmetit dhe që tashmë janë tërësisht të shkatruara, siç edhe raportova për arsye sigurie, vijon të ketë qytetar nëpër çadra, kushtet janë vështirësuar. Pasi gjatë mbrëmjes së djeshme dhe gjatë natës në Thuman ka patur rreshje shiu dhe e gjithë perimetri, rrugët lidhëse të këtij kampit nga njëra çadër në tjetrën janë të plagosur nga balta, ndërkohë që në rrugët komunikuese të kampit janë vendosur disa rrasa për ta bërë kalimin sa më të lehtë, pasi duhet të marrë në konsiderat fakti që ka të moshuar, ka fëmijë dhe pikërisht gratë shtatzana, fëmijët dhe problemet dhe ata të cilët kanë patur probleme shëndetësore kanë qenë primar në transferimin në këto hotele. Po, u tha edhe nga autoritetet dje. Kur është parashikuar ceremonia mërtore të përfundoj, le të themi, e çuarjes drejt fundit të këtyre trupave të pajetë? Arkmortet e fisit Sara, të fisit Gregu dhe të fisit Vata do të drejtohen për në banesën e fundit rreth orës 13. Kjo është koha e parashikuar për të drejtuar ata drejt banesës së fundit. Muhamet Veliu, të falenderoj për këtë raportim drejt për drejt nga Thumana, është një nga zonat më të goditura nga tërmeti i ditës së martë. Do të shkojmë tani me Endi Tufën sërish në qytetin e Durrësit për të mësuar se si vazhdon situata atje. Përshëndetje Endi, ku ndodhesh tani? Apo aty sërish, në atë qendër? Përshëndetje Monika, të ndodhem sërish në të njëjtën qendër, aty ku po shpërndahen dhe ndihmat dhe ku me sa duket është pjesa më me interes për sa i përket ngjarjeve, tashmë që krameje çadrat janë larguar në sheshin pranë stadiumit të qytetit të Durrësit dhe është vetëm pikë këtu ku ka filluar shpërndarja e ushqimeve dhe ka një lloj kaosi për sa i përket shpërndarjes së tyre. Përmendëm edhe pak më parë njerëz të cilët janë të disinformuar për sa i përket mënyrës se si do të shpërndahen këto ushqime apo dhe mjetet e tjera të ndihmës, siç e shihni janë të gjithë në pjesën rrethuese të gjimnazit, është gjimnazi pranë stadiumit, ku është përcaktuar si një pikë grumbullimi dhe shpërndarje për momentin e të ndihmave ushqimore. Janë të shumë të njerëzit të cilët kanë mbritur për të marrë këto lloj ndihmash, për momentin siç e përmendëm shpërndahen vetëm ndihma ushqimore dhe nuk është e qartë mënyra e tyre. Kushdo që paraqitet tek pjesa rrethuese e shkollës arrin të sigurojë një pjesë të këtyre ushqimeve, por her pas here ka patur edhe debate, nëse mund ta quajmë kështu, me vullnetarë të cilët po shpërndajnë këto lloj ushqime, sepse a mund të dëgjojmë disa histori të tyre? Të qartë për mënyrës. Dhe pse ata furnizohen? Sigurisht pra do të përpiqemi të marr
Ja, mund të pyesim zonjë, po keni marrë ushqimet? Asnjë gjë s'kena marrë. Asnjë gjë. 2 simite për kalamajt të gjuna nga Zoti. Ju keni shtëpi të dëmtuara? Se nuk furnizohen në qendrat? Se si janë sistemuar, Endi? Mund të pyesosh ku e kanë kaluar natën? Dhe pse vin këtu? Rrugëve këtej të flet. Të flet rrugave. Rruga pjesë gjimile. Nuk kam përshtypjen që një pjesë atyre janë të tronditur për sa i përket situatës dhe asaj çka i ka ndodhur, dhe për këtë arsye her pas here kanë dhe të vështirë të sqarojnë apo të japin më tepër informacion. Mund ta tregoni pak diçka për sa i përket të ndihmës që keni marrë? Po, kemi marrë. Mirë, kemi marrë. Jeni paraqitur tu, keni shtëpinë e dëmtuar apo? Po e shtëpinë të dëmtuar pak, po kam një dy të janë më gjendje kështu edhe. Po pse vin aty, Endi? Pse vin aty? Kam një dy veta. Ju jeni paraqitur tu pasi keni shkuar ndonjëherë në bashki dhe keni marrë këto? Jo, s'kam vajtë. Dhe keni parë thjesht grumbullin dhe keni bërë. Po të janë të moshuar, nuk vinë dot edhe. Pra ka histori shumë të ndryshme përse janë paraqitur pranë këtij gardit të shkollës, ndërkohë që mund të marrin një zotëri, keni kërmban ju? Po, mund të intervistosh dhe të tjerë ndoshta, për treguar historinë e tyre dhe përse nuk janë sistemuar. Sigurisht janë të shumë njerëz të cilët me sa duket janë të shumë njerëz të cilët me sa duket janë të. Jo, problemi është që nuk e shpërndajnë tamam, nuk ka organizim. Ju e keni shtëpinë e dëmtuar? Po patjetër, gjap xhelcet unë hajde me gjithë kamerat shofish. Se ku i kam kalamajt dhe ku jam vet. Po ku e keni kaluar mbrëmje tonë? Po jashta. Po jashta. S'ka, atje janë 300-400 veta që kampi që kanë apo ke palestra. E për ça? Le ta marri vesh e Tiranën, le të thotë mos thot ai s'ka nevojë populli për ndihmë. Nuk ka njeri të pasur këtu, qëri. E Tirana ta marri vesh. Nëse do një kamion me drog, atje t'ia thoni. Po unë ja kam thonë, quhem Ndriçi Mashka, me kart identiteti. Keni marrë ndihmat këtu? Unë? Keni marrë vetëm buk. S'ka arë njeri, nuk vinë të verifikoj. Në çfarë zone jetoni? Si për ke dy gjellat. Tek ajo ndërtesa që kanë? 500 metra më lart. 500 metra më lart. Çfarë problemi ka zotëria? Çfarë problemi ka? Urdhërojmë, keni kamerën, hajdini ta filmojmë, na çel se ta hape vetë derën. Nuk është rrethuar? Është rrethuar objekti? Po kush ka vaj? Unë ka vaj. Nuk dhe. Endi. Fal zonjë, jeni shpërshur shtëpia? Merr një batalje se shtëpia. Ka ti shtu. Ku çel zonë? Spital. Keni mbritur tu, keni marrë jeni paraqitur në bashki apo diku për të marrë? Paraqitur, po s'na ka ashtu njerëz, s'na ka dhënë gjë njerëz, jemi kështu, pa tani pa gjë jemi kështu. Ku i keni kaluar netët? Për jashta. Për jashta. Çfarë është kjo letra? Ku e kanë marrë atë letër? Për jashta. Kush e ka bërë këtë letër? Ja ka bën në kryetaria. Davida, kryetaria. Në kryetaria bashkisë Jemi kujt? pas tre. Tu njësisë 4. Endi çfarë thot letra aty? Ku duhet furnizohen ata me ushqime? Shumë atje për shkruar emër për ndihmë, na sollën këtu ke lëni këto mail. Sa do shkoni prapë te lagja tash. Ne nuk dimë se ku të shkojmë përpara tash. Kjo është letra me kryefamiljar dhe Me numër telefonit. Gjithë që jemi. Shumë rregull. Gjithana për qiellin tash. Se marrin vesh. Çfarë bëjmë? Po të për jashtë, ata i marrin. Kemi 3 ditë këtu që rrim. Jemi në papull. Jemi në gjithë papull. Ata s'na qasin me këtë letë. Çfarë do bëjmë? Ja mirë tha, urdo çesë. Shumë shkoj shtëpinë, i shtëpia e pabanueshme. Lagja 8. Në spital. Pallati 903. E kemi shkruar askush. Tash se si do bëj? Çusit këtu të organizatorë çan. Endi. Ta thonë shkojnë aty, ata thonë hajde këtu. Atëherë të lutem, ne dëgjuam historitë dhe shqetësimin e banorëve. Të lutem, përpiqu të gjesh një zyrtar të bashkisë për të përballur këtë situatë mes palësh, në mënyrë që ta sqarojmë pse ekziston ky disinformim apo kaos, por ndoshta në një lidhje tjetër do t'japim ty gjithë kohën e mundshme, sepse do të shkojmë në Lezhë, atje na pret Kristiana Pemaj me një zhvillim tjetër, edhe Lezhë në fakt është konstatuar me banesa të dëmtuara. Përshëndetje Kristiana.
Po, përshëndetje. Unë aktualisht ndodhem në qytetin e Laqit, ku mëngjesin e sotëm është shpallur edhe gjendja e jashtëzakonshme për këtë qytet, si pasojë dëmeve të shumta që kanë ndodhur nga tërmetet e ditëve të fundit. Siç shihet edhe nga pamjet, pallatet pas meje janë shpallur si të pabanueshme nga specialistët e ardhur këtu për t'i verifikuar nga ana e bashkisë, dhe për këta banor është ngritur vetëm kjo çadër, të cilën ju e shihni pas kraheve të mi. Ja, ne do të tentojmë të shkojmë dhe të shikojmë se si ata e kanë kaluar natën e sotme. Duhet theksuar se ka qenë një natë mjaft e vështirë, pasi ka patur edhe rreshje të shumta shiu. Zotëri, do na tregosh të lutem si e keni kaluar ju natën? Natën na e kena kalu si më zoma kesh kuni nuk ka për njerin. Kena një tërë natën e gjoqë aty, urdhëra jashtëzakonisht. Shyrse nga ref qadra e dërim sot, halas ka ardhë kush me na pyet, a keni har buk, a keni pi ujë, a se keni kalu, se ka pas të furtuna shi mram këtu. Po, ka ardhë. Ku keni qëndruar mbrapa? Unë mram kam qëndruar më sëllë që aty për jashta, të natën, të mbra shiu e këtë gjënë. Janë fut dy fëmijë qito, janë fut me ne qito se s'patëm këmi qu, ka ardhë punesi i bashki se i ka thonë që kërkori i këtu ju. Tu flet gjumë, për jashtë i ka thonë se është qadra jonë. Shito, si kam thonë unë. Keni marrë ndonjë ndihmë? Si gjonë, e s'ta kanë pru i grim buk me harë, si bitë se në ratë fejkt. Që kena harë në ardhë, që pra ku është bashki urdha, që ku ke bashki, pëse s'vjerë me në pejtë, ato në ratë fejkt ere. Se s'ta kanë pru, i pagure uje, që e ma thjeshtë. Po në bëre që ato si në i bjenë për e në i bjenë e të japin. Çfarë kërkoni? Në kërkojmë i herë me fut kaptenën, me nej si kur kena qonë. E dyta, dhera se mund presim sa di për shumë, se s'kanë mundësi me në stabilizu me shpi, me hartë në bjenë qito, misht, pjek, gjath, të tënë allëjt e gjonëve, se ne kanë pru ato për jashteti, se se ndu në dhonë gjonë këto. Se me ato i kanë pru një imat, kanë ardhe në shkarku qito, e halor nuk ka ardhë kush me në pajtë. Mirë, Kristiana, ne do... Në këta momente, banorët e cilët që ndronin këtu në çadër, kanë dalë jarë, sepse si pas informacioneve kanë ardhur disa persona për të ofruar atyre ndihmë. Në fakt, shqetësimi i tyre është mirë kuptueshëm. Do na tregosh pak, si e keni kaluar natën? Si e kena kalu? Ma shë kalof shqiptari si e kena kalu natën, ne këto nuk ishte uj, era shi, vetëm një copë beton që kena letë. Sa persona keni qëndruar ju në gjithë pallati? Pallati ishin 29, gjithë kemi qenë. Pak vetëm fëmijët i kena futur nëpër makina, që kanë fjet në makina fëmijë. As kanë pru me hangër? Jo, më vjen keq. Për të ngrënë, dje para ditë na kanë sjell. Batanie na kanë sjell, rroba vullnetar, kanë ardhur ca goca nga Tirana na kanë sjell rroba, jo për shumë faleminderit, por sot akoma nuk na ka dhënë kush asgjë. Ne tani nuk kam veç herë në ditë, mendoj unë. Sa persona kanë qenë kemi këtu, jemi gjithë pallati domethënë. Gjithë banorët. 15 familje në 15 familje në çadër. Njëri më kom, njëri në llash, njëri pastaj dikush makinë. Kena dalë tu hec, dikush fut makinë. Ç'a kena me bë? Gjatë natës së mbrëmshme ka patur dhe rreshje shiu. Sa vështirë ishte për ju? Uj, bal, gjitha jena bo deri s'kena pas ku mund las, ku mund ru, jena tu dridh. Dën më tepër se jena tu dridh. Në fakt, Kristiana, duken qartë pamjet e rënda që vinë nga mbrëmja e djeshme, shiu me sa duket ka pushtuar çadrat e banorëve dhe shqetësimi i tyre është në alert dhe i mirë kuptueshëm. Kristiana, ishte drejt për drejt nga Laçi, në qarkun e Lezhës. Do të lidhemi sërish së bashku, Kristiana, për të na informuar për zhvillimet të tjera dhe për shqetësimet e banorëve të Laçit. Ndërkohë do të shkojmë në Durrës tani për të lidhur me Jetona Koçibellin. Njoftohem se ka diçka për të na treguar, po Jetona. Përshëndetje Monika, ne morëm një telefonat nga zonja Dava, cila ishte tepër e shqetësuar sa i përket gjendjes pallatit në të cilën ajo banon. Sa që priti deri tani sigurisht sepse ka patur gjendje më të rënduara dhe në një farë mënyre nuk ishte gatshme të fliste për aq kohë sa kishte pallate në rënim e sipër. Megjithatë, nga ç'po shohim që unë i kërkoj edhe operatorit trenis na ndihmoj me gjendjen e këtij pallati, i cili duket sikur ka një krisje tërësore në gjithë pjesën e mesit të vet, ndërkohë që zonja Dava na shpjegon më me detaje. Quhem Dava, banen këtë pallat këtu, mund banen në katin e 6. Pallati është 2 pjesë dhe është nda njëra pjesë.
në syrin e lirshëm, flasë jo në syrin e ekspertit, shifet që pallati nga soleta është ndarë komplet soleta sipër. Dhe me syrin është koptuar komplet pallati në mes. Në mes është i hapur komplet. Depërton shikimi i pallatit nga njëra anë tjetër, depërton shikimi i pallatit mes. Po. Kanë ardhur ekspertët për ta parë? Deri tani asnjëri. Pra, çfarë lagje është jetona? Nuk them që është vonesë kjo, sepse ka pas probleme më të mëdha se ky me jetë njerëzish. Çfarë lagje është kjo këtu? Kjo quhet lagja 13. Të lutem, mund të zhvendosemi që të na i tregosh pak më me detaje, sepse është një anë tjetër e pallatit, e cila është më problematike, më thot zonja Dava. Kështu që do ishte mirë që ne ta shihnim të paktën me sy të lirë. Por shqetësimi kryesor i zonjës është që ende nuk ka një inspektim për të parë në rast se pallati është aktualisht i banueshëm apo jo. Banorët janë larguar? Ndërkohë që unë duhet të them që këtu janë larguar, po, përveç një burri i cili ka probleme shëndetësore, gruaja. Në gjene krevat nuk lëviz ajo, dhe ai kanë imrana. Po, janë të vetmit banor. Edhe zonja Dava vetë është larguar për në shtëpinë e djalit të vet. Ku kanë shkuar të tjerët, jetona? Po, janë strehuar tek të afërmit të tyre kryesisht, ose kanë gjetur alternativa të tjera. Po, Renis, të lutem, mund të na ndihmosh, siç mund të shihet këtu, pjesa e... Renis, po mund të këtu ke pozicion të mirë. Po, pjesa e dëmtimit dhe qarjes së pallatit është më e qartë. Pjesa tjetër, soleta lart, është qarë komplet me fjalë, shifet me synin tonë, jo ekspert, të jep të merrin ta shohësh. Është komplet e qame. Edhe kjo qarje e pallatit, se duket kështu, se është nda pallati prej tjetrit, kjo pjesë e pallatit ka marrë pjesën e uljes poshtë soleta. Pra po bie pallati nga lart. Ka e ik njanina, si m'ja thonë kësaj, është me njanung. E kuptoj, është më njanuar pallati. Nuk e di. Po brenda si është gjendja? Mërna ka dëmtime, sidomos pjesa e ballit të ashensorit, ka plasje, mund ta shohim pak në fillim, kanë plasje dhe hyrjet mërna, po ato që janë mërna, po deshet ju na mund t'i shohim tani sa njerëz. Mund të zhvendosemi, Monika? Po patjetër, vetëm pyetje ka marrë pak në hyrjet të pallatit. Është goditur që në tërmetin e 21 shtatorit si ishte gjendja? Ka pasur goditje problem pallati që në 21 shtator në tërmetin e parë, apo tani po i vini re situata? Ka pas pak, po ama tash i bën më të mëdha. Po sigurisht se pjesa poshtë në hyrjet pallatit. Goditjet e një pasnjëshme dëmtojnë. Që e kena riparu, është riparu, kena riparu si pallat. Si na tregut administratori i pallatit ashtaj. Ban një riparimet, por që me rastin e dytë ja mund ta shohim. Hyrjet pallatit pa frikë se na fut na dalin. Do me thënë ne po futemi, urojmë që... Jo, me kujdes vetëm. Me kujdes. Aty nuk hyn dhe del as si banor, besoj. Qartë që pallati... Ai është krejtësisht i pabanuar. Dava Tërmeti ka të pamundur të lëviz. Mirë, jetora më mirë ktheu së bashku me qytetaren. Sinjali edhe teknik nuk është shumë i mirë brenda në pallat, kështu që ktheu se sigurisht neve i morëm ato çfarë duhej dhe informimin e bëm lidhur me gjendjen e pallatit, i cili ndodhet në lagjen 13 të qytetit të Durrësit. E kemi të pamundur. Po mund të dalësh nga pallati, jetona? Sepse ka probleme me laviun. Banjën, komplet mi kalshu poshtë. Muret komplet, pjesa drejtarës nga unë, që pa më këtej plasaritjen, është plas poshtë, as plas sipër, një krejtëse të vogël dën kur të bjene drejtarja krejt poshtë. Okej, ju kërkoni që të vinë në mënyrë emergjente një ekspert. Ta dim, Makara, mos shtojmë një problem më tepër. Ta dim se ne në rregull edhe vetë kanë shkuar në autoritetet për ta jetojmë lirshëm edhe na. Pasqyruar këtë lloj realiteti. Jo, Monika, nuk kanë ardhur autoritetet. Jo, këta vetë zonja e theksoi, autoritetet nuk kanë ardhur. Ta vetë kanë shkuar. Jo, nuk është inspektuar. Jo, vetë këta qytetarë kanë shkuar, po kërkojnë. I keni kërkuar ju autoriteteve vetë? Kam qenë të gjenja civile, kam bëm mi fjalë deklarimin, nuk kam përgjigje, ju mora ju e ardhet fill, nuk di se ku më shku tjetër konë, thjesht kërku mediat. Po sigurisht, nuk e dim tjetër. Gazetarët janë atje ku është lajmi. Atje ku janë bërë regjistrimet, kam qenë. Problemi jo në është i madhe këtu, se pallati po bjen nga maja. Se këtu poshtë nuk e dim se qa ka. Nuk e di pallatet rrotull jetona si janë, çfarë thot zonja? Po rreth rrotull si paraqitet gjendja? Rreth rrotull tash digjon se kanë hik njerëzit, edhe rreth rrotull nuk ka njerëz, kanë braktis komplet. Patjetër nga dëmtimet është braktis. Megjithatë, me ç'mund të shohun me sy të lirë, Monik, mund të thënë që ky është
dëmtuar. Më i dëmtuar, me sa duket. Të paktën kur po vija këtu. Ky është pallati i dëmtuar në lagjen 13, rruga? Në lagjen 13 në rrugën? Të shinat e trenit. Tek shinat e trenit e shpjegoj më mirë se këto janë adresat në Shqipëri. Adresat në Shqipëri nuk kanë asnjë emër, ende s'na është bërë edukat për të thënë emrat e rrugëve. Megjithatë ne i bëjmë apel specialistëve dhe zotëria i cili jeton. Po. Jetoj, s'kam dalë në shtëpi fare. Nuk jeni larguar zotëri? Jo. Jeni vetëm që banoni këtu? Ti me shoqë vetëm. Po pse vazhdoni të qëndroni? Kam shumë besim sepse nga eksperienca, se unë kam kaluar të sigari këtë 6 vjeç jam, kupton? Megjithatë, edhe tërmetet e para kanë rrezik. Tjerë pastaj në jetën tim nuk kam dati. Shkoj në tërmet i madh në fillim. Tërmeti nuk parashikohet. Mirë. Kur është ndërtuar pallati jetona? Në çfarë viti? Po, edhe më ka detyruar diçka një që kam me ti me shoqe që është e pamundme. Vetëm një natë kam dalë kam shkuar një motor këtu, ka shtëpi private. Pallati kur është ndërtuar ky pallat? Pallati është ndërtuar në vitin 2007 kemi na, po ka filluar që në 2000, 2006, 2005. Po. Kush e ka ndërtuar? Një firmë Hamit Cenaj qut. Firma Cenaj. Firma Cenaj. Po. Keni kontaktuar me firmën, e keni pyetur? Jo, këta ditë ne kemi qenë kështu. Si kontakt se ka dhe grunës nuk kam dalë. Zotëri, unë ju këshilloj që derisa të inspektohet pallati ju të gjeni mënyrën të largoheni, pavarësisht sigurisë suaj, do ishte më mirë që të mos qëndroni. Ja, kur të vjet më thot një inxhinier që po atëherë po ju gazetar nuk hiki. Jo, ne thjesht erdhëm sepse ju na thirrët edhe për të parë. Faleminderit shumë. Se në ndihmon, si gazetar, të bie një specialist që po, në fakt këtë po kërkojmë, ky është apeli banorëve. Që ka bashkia, që ka komision apo safat për këtë punë, atëherë, kur ata dajnë për këtë mendim, po, hiki me njerë. Përpare s'kam se t'hiki të që. Shpi me nda s'kam gjë. Megjithatë duhet të rrisni dhe ndërtuesin sepse është përgjegjësia e tij për këtë pallat. Për 40 e sa familje. Ne nuk mund të ikim kot kështu. Jo, nas. Jo që më thoni ik, ku shkoj unë, na. Ku shkoj? Kam e shkuar sa dush, po. E shtyn halli vetë se s'ka ku. Edhe halli, po, na. Jo, për çef, po, për çef. Është halli se s'ka ku shkon. Migjan, jo rrofshi që keni menduar këtë punë. Monika, kjo është arrin ti me punën tënde si gazetarit, na sjellish një person nga ata të komisionit që ka bashkia këtu. Okej. Ata na japin mendimin ne tash. Kjo është hyrja. Kjo është pallati i madh. Kjo është hyrja e parë, hyrja e dytë është aty më thon, ti e pa duket. Shut ke hyrja tjetër ne. Po, e inspektuam. Okej, besoj që edhe ju duhet bëni kërkesat tuaja përveç apelit në media. Unë falenderoj për këtë intervistë që bëre me banorët e shqetësuar, edhe ne bëjmë apel që inxhinierët të mbërrinë sa më shpejt në këtë pallat i cili ka psuar krisje të dyshimta në fakt dhe duhet në fakt sipas planeve që ne pam të shpallet i pabanueshëm ndodhet në lagje 13 sipas zonjës dhe pranë shinave të trenit. Besoj se shumë shpejt do të kemi edhe një përgjigje për këtë rast. Do të lidhemi tani me Vali Qurfyçin, ajo është në lidhje të drejtë për drejtë. Vali, të përshëndes edhe një herë, ku ndodhesh dhe me çfarë historie për treguar? Përshëndetje, unë ndodhem sërish në Golem, jam spostuar në një zonë tjetër të Golemit dhe kam takuar në lumen e cila do të përcjelli dëshminë e saj në lidhje me këtë tërmet të përjetuar, sipas saj më i forti në jetën e vet. Në thuaj nëna, si e përjetove këtë tërmet? Shumë të rrezikshëm, të fortë. Shumë të fortë, po tu s'boni që derë. Po ke kaluar ndonjëherë, ke provuar tërmetet? Jo. Asnjëherë s'kam provuar. Asi po bëm 8 vjeçe, këtë kam provuar herën e parë. Ishte i frikshëm, apo jo? Ishte i frikshëm, po. Për jashtë që të rrinë me ata shumë mos përmisëm. Ju qëndruat jashtë për të shpëtuar? Po, për të përstuar çdo gjë, po jo. Shqyqyr asë gjohi qëfare, asë në theu gjohi. Po banorët këtu rreth e qark që... Edhe këto po këshu, edhe aji që është atje me kapeli. Më thanë që banorët këtu pranë ndezën një zjarë për të kaluar atë natën e parë? Po. Atje ndezën zjarë në erdhën gjithë unë rafëm atje në zjarë. E kaluat gjithë së bashku? Po, gjithë së bashku. Gjithë. A ka ardhur njëri për t'ju ndihmuar këtu në lagje? S'ka ardhur njëri. Jo, asnjë nuk ka ardhur. Hiç fare. Vali, si duke i Golemi sot? Në gjithë kjo lagje ti bëj muhabet. Golemi është më i qetë sot, por ndërkohë familjet e ndërtesave të prishura po largohen
prej tyre, edhe ato që e kanë kaluar natën jashtë me shpresën se do rikthehen në banesa, janë drejtuar në për hotelet e zonës që janë më të sigurta, ndërkohë ne do zhvendosemi në zonën e plazhit, pasi na thonë se ka edhe atje objekte të prishura, në fakt nuk ka pasur në to njerëz, sepse kuptohet janë resorte apo shtëpi të dyta banimi, megjithatë dëmet materiale janë të konsiderueshme. Mirë, ne do t'japim gjithë kohën e mundshme për të zhvendosur pikërisht në këtë zonë të plazhit të Golemit dhe për të paraqitur situatën më të fundit atje. Do të kemi një lidhje tjetër së bashku. Do të vim në Tiranë, është Alma Demira që na pret me banorët e Pastre. Përshëndetje edhe një herë Alma. Përshëndetje Monika, jam zhvendosur tashmë në pallatin ku transmetuam një ditë më parë, pra ku banorët kishin vetëm një çadër, por edhe sot më duhet të them që është po e njëjta çadër, edhe pse dje kërkuam, me sa duket strukturat e emergjencës në Bashkinë e Tiranës nuk kanë mundësi për të ofruar çadra të tjera, kanë ofruar vetëm këtë, nëse mund ta quajmë të tillë pra. Është tent. Këtë tent, po kanë ofruar vetëm një tent, pasi po i kërkojnë ku qëndrojnë fëmijët në momentet kur bie shi, ju është kërkuar banorëve të largohen, ju është kërkuar banorëve të largohen për në qendrën sociale të Mistomames, por ajo është tashmë e mbipopulluar dhe banorët nuk shkojnë atje. Ju ku jeni zhvendosur? Ne jetojmë në makinë, kemi një javë që ditën që ra Tërmeti. Në asnjë vend tjetër na çdo një qendër sociale për të shkuar, ku im shoq është invalid, është me aparatin si pap, ka nevojë për të fjetur me aparat. Në një qendër sociale, a mundet që kjo të plotësohet? Ndërkohë janë thohet, shkonin në një hotel, u intereson atel, ishin 300 veta. 300 veta, ku do rinim? Ku ishte? Në cilën zonë ishte vendosur hoteli? Te Astiri. Ishte në gjendje të mirë? Shumë të mirë, po kishin vaj tjerë para nesh. Ndërkohë është dhe një fenomen tjetër, unë kam këtu një ndërpërgjegjëse tek kësaj zone e këtij pallati, le të themi që ka 4 hyrje me 60 familje dhe është totalisht e pabanuar, i është vënë shiriti i kuq, atëherë ju po kujdeseni në mënyrë vullnetare për këta banor. Çfarë ju kanë thënë për sa i përket mundësisë për të vendosur çadra, pasi banorët nuk pranojnë dhe të largohen? Nuk pranojnë. Atëherë, neve nuk na shton asnjë gjë. Thjesht na janë ofruar qendrat sociale, sikurse e tha parafolja. Janë të mbipopulluara. Janë të mbipopulluara. Janë ofruar disa çadra të shtabit të emergjencës të sheshi Garibaldi, por dhe atje nuk është një zgjidhje sepse çadër për çadër ne e kemi për arsye sigurie më mirë në pallatin ton. Ne duam që këto ekspert në momentin që e nxorën pallatin të pabanueshëm, atëherë hajde inspektoje, të vendosim në zgjendje është i pabanueshëm për të rikonstruktuar apo për të prishur për fare dhe të merret një vendim këto banor në shtëpi me qera apo ku do banojnë, sepse dhe kjo nuk është zgjidhja. Dhe këtë tent nuk e ka sjell shtabi i emergjencës, e ka sjell kisha që për ndihmë të fëmijëve. Okej, ndërkohë ka ardhur dhe një polic, unë shikoj që qarkullon një polic sot këtu, i cili me sa duket nuk lejon futjen e banorëve. Nuk lejon, jo, polici është marrë mbrëm po prap nga ana e banorëve për arsye sepse kanë filluar në një farë mënyre të bëjnë vjedhje. Nuk është konstatuar që ka pas vjedhje, por që ka pas dyshime për vjedhje. Dhe në momentin që ne kemi ngritur dyshimet, atëherë kemi kërkuar ndihmën e fortë. Janë ofruar persona me na grabit. Edhe brava që bashkisa shtetit ku vika për këtë policë tonë. Edhe deri ku dalim nga zona këtu, nga zona pallatit, na bini një policë nga qeveria. Aman, mos na leni. Ne jemi hallakatur. Kemi ikur nga shtëpit. Nuk e kemi kthyr më kokën mrapa se para jetës fëmijëve ne nuk na intereson asgjë. Ku i keni fëmijët për momentin? Unë i kam çuar në Zberisht. Ke një njeriu im i afërt, ke mamaja nusës time, ata janë ngushtë për vete, po kemi flet se kemi flet. Atje e kam akoma gjithë familjen, që në 26 mëngjes kam i nga shtëpia, kam marrë vetëm dje, kam marrë candresa, kam vajt prap, kam flet, nuk e kam parë më shtëpisë çfarë. Çfarë kërkoni të bëhet më tepër, sepse ju edhe çfarë kërkojnë në ky pallat? Si do zgjidhet halli jonë, se ja te ky pallat jam unë që na kanë vënë policë mos hym brenda. Po, dhe me të drejtë sepse është i rrezikshëm për jetën e njerëzve. Çfarë kërkoni? Ne kërkojmë tani ekspertët të na thonë. Ekspertët ndoshta do jetë një moment të dytë për të vlerësuar dëmet dhe për të parë mundësia e rindërtimit apo por për momentin shkurt fare ne kërkojmë të sigurojmë jetën ku të jetojmë tash e mbrapa dhe të sigurohet pallati nga vjedhjet, se kemi gjithçka jetën tonë. Unë jam banore lindur, rritur këtu. Që nga 1962 deri tani,
Unë kam jetën time këtu. Ndërkohë, në tërmetin e 21 shtatorit, ky pallat kishte pësuar dëme. Po, është vënë me kryq. Që në 21 shtator, po pse jeni futur brenda? Sepse erdhën na than futuni. Kush ju a tha? Atëherë, nuk na ka ardhur një vërtetim në dorë personalisht për të thënë që ky pallat është vënë me kryq, ndërkohë që nga burimet konfidenciale është vënë kryq për këtë pallat që është i pabanueshëm. Kishit ju dëme që i shikonit edhe? Kishim dëme dhe kishim çarje të mureve, gjë që nuk u aprovua dhe nuk na u morën për bazë që këto janë çarje, janë thjesht plasaritje rënje cuvave. Në momentin që ne kemi bërë rekonstruktimin e banesave, tullat kanë qenë spostuara dhe ne i kemi bërë me përforcus nga ana jonë si banor, si familje, kush ka rregulluar. Atëherë, ato duhet ishin marrmasat. Në këtë herë të dy që Tërmeti bëri katastrofën, pallati është i pabanueshëm nga banorët, jo nga ekspertët që u dha në mënyrën absolute që pallati është i pabanueshëm. Po Monika, në fakt në zonën e kombinatit regjistrohen mbi 10 pallate të cilat janë shpallur, janë vlerësuar nga grupi i parë i ekspertëve, pasi do ketë një ekip tjetër që do vlerësoj dhe dëmet dhe janë vlerësuar si të pabanuara. Ka edhe shtëpi të tjera, por si pallate që mbajnë dhe një numër më të madh familjarësh, pra janë 10 pallate në zonën e kombinatit të pabanueshme. Po kështu në gjithë Tiranën vlerësohet se janë 61 të tilla. Do të gjej mundësinë të zhvendosem edhe në një zonë tjetër të Tiranës për të ofruar dhe atje çfarë ndodh tek rruga Ura. Më kanë thënë që ka dëme të konsiderueshme dhe banorët sërish janë jashtë, janë në të njëjtën gjendje si banorët e kombinatit. Po edhe në zonën e freskut është dalluar një pallat i cili është krisur përgjysmë, por në lidhjen e parë, nëse e mban mend, unë të sugjerova që të lidhesh me ndonjë zyrtar të autoritetit lokal për të pyetur se çfarë do bëjnë ta banorë në ditët në vazhdim, kur aty sapo konfirmuan që askush nuk i ka ardhur. Nuk e di nëse ke mundur do të flasësh në telefon me ta, apo? Kam kontaktuar në telefon me zyrtar të Bashkisë të Tiranës, ata janë të gjithë në terren, janë duke vlerësuar situatën, për momentin kanë ofruar disa hotele ku mund të shkojnë banorët, të cilët nuk kanë mundësi as tek të afërmit pra për të strehuar, pasi një pjesë e mirë e banorëve e kanë zgjidhur duke u strehuar tek të afërmit. Gjithsesi do presim deri në fund të ditës pra me çfarë konkluzioni do dalë Bashkia e Tiranës për 61 pallatet pra që janë dëmtuar në kryeqytet. Mirë, Alma, unë falenderoj për këtë lidhje, do të kemi sërish të tjera zhvillime nga ty, të lutem sqaroj edhe këtë anën zyrtare të strehimit të këtyre banorëve të cilët kanë dalë aty në zonën e ish kombinatit dhe janë të revoltuar për mos sistemimin e tyre. Do shkojmë tani me Jetona Koçibellin sërish në Durrës, e cila me sa duket do na tregojë një histori tjetër të një pallati të dëmtuar, apo jo, Jetona? Po, Monik, kemi shumë pra në pallatit të cilën sapo e treguam, si duket banorët kanë gjetur një farë ngushëllimi duke na marrë me vete bashkë me kamerën tonë për të na rrëfyer për historitë e tyre dhe për gjendjen e banesave të tyre. Shumë pra në pallatit që prezantova pak më parë, jam me një tjetër zotri, juve jeni zoti Vasil. Mund të ngjitemi vetëm shumë pak të shohim gjendjen brenda të pallatit. Pra jemi sërish në lagjen 13 dhe ky është i dyti pallat që ti e konstaton. Jemi në lagjen 13 e njëjta, po është i dyti, Monik, edhe gjendja këtu duket pak me rënd, sepse edhe ju do ta keni të mundur pamjen për pak sekonda. Unë e kam të vështirë të qëndroj gjatë këtu. Të lutem. Situata është kjo. Okej. Të rriqu, sepse ne e kuptojmë që çfarë ofron më tej. Sa dhe ju të shihnet. Po. Të gjithë banorët janë larguar me siguri. Ky pallat nuk është inspektuar ende. Jo, jo. Dhe shqetësimi i banorëve është që ky pallat nuk është inspektuar as pas tërmetit të datës 21 shtator. Po, është e vërtet. Është e vërtet. Si e përjetuat atë mëngjes? Merë ka qenë një tmerr i vërtet, me thënë të drejtën. Të shi njëherë tërmeti para nga ora 10, po unë thëmë drejtën nuk e. Jetona, mund të dalësh që aty ka probleme me teknike? Rreth orës 3, edhe ai treti ra në orën 4:05, ai ishte i tmerrshëm. Po, çfarë kati banoni? Unë banoj ke kati 8. E pas keni ndjerë shumë
jashtëzakonisht ndjem, domethënë ishte para herë. Unë jam gati 75 vjeç edhe për herë të parë, domethënë jetën time po ndjej një lëkundje, një tërmet kaq fuqishëm. Ndoshta është tërmeti i dytë ose i parë mund të them mas 1926 që baba im kur në atë kohë ka pastan që ai ka qenë një tërmet i tmerrshëm. Bile gjyshi e kam nga gjyshi e që më ka pastan që është tërmet i tmerrshëm në atë kohë që shemi shumë pjesë të Durrësit, se ne jemi dursak shumë të vjetër. Edhe ky ndoshta mund të jetë baras me atë ose ndoshta çik më i fortë. Vetë fakti që është 6.4 ballë, domethënë ashtu shkalla rikte tregon domethënë që është një nga tërmetet është tërmet i fortë, hyn në grupin e tërmeteve të fortë. Bile shumë të fortë. Juve jeni larguar nga shtëpia? Po, që ka atë ditë që dolëm nga tërmeti neve, jemi larguar nga shtëpia dhe po flejmë në Durrës, ke një kushërinë ajo, fatmirësisht ajo na ka lëshu atë katin e vet, ajo banon në Austri tash, na ka lanë Çelsat, edhe po rrim atje. Do rrim atje derisa të stabilizohet situata këtu. Sa të vinë inspektimet, nëse inspektimi i shtetit nuk thotë që ky është i certifikueshëm, deri tash nuk kanë ardhur, atëherë neve atje do rrim. Nëse shteti do thotë që nuk ka problem këtu, çdo gjë është në rregull, atëherë ne do vim, është e qartë. Pallati aktualisht është i pabanuar, nuk ka banor. Këtu në fakt mund të ketë një ose dy në fakt, mund të ketë, nuk jemi tepër të sigur, por ne kemi frikë të hypim sipër, domethënë ke kati jonë, katit e që jemi ne, nuk ka në identitim të madh, me thënë të drejtën. Struktura është normale, vetëm plasarite ato ka, edhe pak dera është pak ashtu, por domethënë jetohet atje, por ne kemi frikë të shkojmë atje për arsye sepse e para frikë zdisësh mund të ndodhë, se edhe ashtësori është problem, megjithëse ashtësori punon fakt, por është problem për arsye sepse është frika që na ashtu dritat mund të shuhen edhe kështu mund të mesim aty dhe të humbim jetën. Pra, nëse nuk vjen shteti që ta certifikojë, që të thotë që ju jeni plotësisht në gjendje të ashtu, neve aty që kemi me forcat tona, domethënë me mundësitë tona financiare që kemi, mund ta rregullojmë vetë, nuk kemi nevojë për shtetin. Veç na siguroj që ne jemi në rregull. Thjesht doni një inspektim në mënyrë profesionale. Profesionale. Që të futemi, ndryshe s'kemi çfarë. Kur është ndërtuar ky pallat? Kur është ndërtuar pallati zot? Ky është ka filluar në 98-ën dhe ka marrë në 2002-shin. Në 2000, kush e ka ndërtuar? Ky është një firmë firma Hamzaj, edhe një tjetër, një Beso, po aty s'ja di emrin. Ai Beso është në Kanada tash, kurse firma Hamzaj ai i shkreti ndjes pas ka vdek. Edhe ka çunin. I keni kontaktuar zotri? I keni pyetur përse ky pallat që ata kanë ndërtuar kaq shpejt është në këtë gjendje? Jo, nuk i kemi pyetur, s'kemi kontaktuar me ato s'kanë ardhur. M'duket se kanë ardhur 10 Duhet t'i kërkoni ju në fakt. Po mëse ne s'kemi as numrat e telefonit aty, kështu që s'kemi mundësi. Kjo është në pronësinë tuaj, gjithsesi shtëpia? Po, shtëpia është në pronësinë tonë. Po, kuptoj. Kjo situata pra Monika, banorët këtu kërkojnë inspektim. Këtë mund të themi. Kemi frikë të hymë, shumë frikë, se çdo gjë mund të ndodhë. Sepse tërmetet po domethënë po shtohen her pas here, po sigurisht me magnitudë më të pakët. Po edhe me magnitudë 5.4 prapë nuk është tërmet prapë i fortë është. Kështu që ne jemi në ankth tash nuk jemi në gjendje të hypim sipër me të drejtë. Mirë Monika, ju përshëndesim këtu edhe një herë dhe do të jemi sërish në inspektime edhe në shëtitje përgjatë Durrësit për të parë pasojat e tërmetit. Jetona të falenderoj, sigurisht urojmë që këto të jenë pallatet e fundit që janë konstatuar të dëmtuara, sigurisht i do jesh duke kërkuar sërish për të tjera. Do lidhemi tani me Rudina Muçën që ndodhet në Spitalin e Traumës këtu në Tiranë. Të përshëndes Rudina. Përshëndetje Monika, jam këtu në Spitalin e Traumës me vëllain e Manjola Cakonit. Manjola Cakoni, e cila ndodhet e shtruar këtu, falzotit, është në gjendje të mirë shëndetësore që do thotë jashtë rrezikut për jetën, bashkë me djalin e saj Alesio 12 vjeçar, por që ka humbur vajzën 15 vjeçare, e cila trupi u gjet në morgun e Lezhës dhe bashkëshortin Kastriotin. Përse keni kërkuar Top Channel-in, pasi më morë që dje në telefon, do të bëj një apel, një thirrje. Ideja është sepse fal medjave unë gjeta mbesën në morgun e Lezhës, sepse shteti, policia, përësheja nuk me lejonin fare të verifikoja mbesën, fal medjave, gjeta mbesën dhe prandaj erdha përsëri ke media për të kërkuar një apel për motrën time,
Manjola Cakoni, e cila është gjë në Tiranë për momentin. Djali është 12 vjeç. Dhe ajo është gjë shumë të mirë shëndetësore. Ideja është se djali po kalon në gjendje psikologjike. Ai kërkon diatin, kërkon të motrën. Gjithsesi edhe motra kërkon vrashortin, kërkon dhe vajzën. Nuk dimi çfarë t'i themi. I kemi thënë se djalin, më fal, vajzën e kemi larguar jashtë. Por vajza është aty ku janë të shumtit. Ideja është që kërkojnë ndihmë nga sepse aty është shembur gjithçka. Motra nuk ka strehim, nuk ka mundësi financiare. Ne si daja po kemi dhënë maksimum, po edhe ne unë me qeran Tiranë, kam shtëpinë mamorës, po ajo shtëpia ime është asgjë. Aty kam kujtime, kam lindur mesën, rritur ke unë, aty dhe unë kam nevojë nga shteti për një banesë, pakën, të jetoj me mua këtu në Tiranë, të kujdesem për motrën, për djalin. Është një gjendje shumë të rëndë psikologjike. Jam dhe vetë. Madje unë dje kam qenë në spital vetë. Jam në gjendje shumë të keqe psikologjike. Kam qenë në spital në Qesutë. Nuk jam mirë nga gjendja e kokës. Kam bërë skaner gjithçka. Kam nevojë për ndihmë, për motrën, për Alesën Cakoni. Alesio, çfarë bën? Më thatë që është në gjendje të mirë shëndetësore. Çfarë kërkon Alesio? Alesio kërkon tani që të dalin nga spitali të shkojë ke jati dhe ke motra. Ku ta dërgoj? Do të ikë në Thoman, do të ikë ke babi, do të ikë motra. Madje po qan. Kërkova ndihmë dhe pakën për të bërë një qetësues. Pakën ta vënë në gjumë, pakën 2-3 ditë derisa bëhet diçka për shtëpinë në Tiranë. Edhe një herë, apeli im është për një ndihmë financiare për motrën time Manjola Cakoni dhe Alesë Cakoni. Unë jam daja i vogël. Kërkoj ndihmë edhe një herë për shtëpi dhe për Faleminderit Udina për këtë apel të afërmit të Manjola Cakoni. Ndërkohë në ekran nderuar teleshikues po shihni dhe pamjet e dërguarit një plagosuri drejt Italisë, i cili do të marrë mjekimet e nevojshme për të rekuperuar, për ta përcjellë. Është dhe vetë kryeministri i vendit, zoti Edi Rama, i cili po ndjek nga afër pikërisht të operacionit së bashku me ministrin e shëndetësisë Ogerta Manasterliu. E sa duket mjekimet janë më të specializuara në Itali për ta ndjekur më tej gjendjen e tij shëndetësore. Ai është një nga të dënduarit rënd, le të themi, të tragjedisë që përfshiu Shqipërinë ditën e martë. Ministria e Shëndetësisë, me sa duket, ka vendosur që këto dy persona të dërgohen drejt Italisë për një kurim më të specializuar, duket që vetë kryeministri i vendit po ndjen nga afër këtë operacion. Sapo ka mbritur dhe ambulanca dhe po shoqërohet drejt avionit për të nisur drejt Italisë. Janë këto pamje që vijnë live nga aeroporti Rinas, si të nderuar teleshikues. Përveç apeleve të njerëzve të cilët kanë shqetësimet e tyre edhe revoltën e tyre, tensioneve të tyre sigurisht të mirë kuptueshme në këtë situatë katastrofike që përfshiu vendin, ka dhe zhvillime të mira. Si ky zhvillim këtu. Ministria e Shëndetësisë vendosi që 2 prej të lënduarve në spitalin e traumës të nisen për mjekime të specializuara drejt Italisë dhe në këtë momente njëri prej tyre është duke u nisur. Ky operacion po ndiqet nga Ministria e Shëndetësisë zonja Ogerta Manasterliu dhe vetë kryeministri i vendit zoti Edi Rama. Ja tek është edhe i lënduari prej autoambulancës, po shkon drejt avionit. Urojmë shumë me shpresë se ai do të rikthehet jetës së shëndetshme të përditshme. Për disa prej tyre ka qenë e pamundur në fakt dërgimi me njëherë nga gjendja e shokut që ka mësuar të shkuar drejt shteteve të cilët kanë ofruar mbështetjen e tyre, shtetet e fqinjes sidomos, sepse flagët që kanë marrë kanë qenë shumë të vështira dhe ka bërë pamundur dërgimin e tyre drejt një kurimi më të specializuar. Pak më parë kishim një apel të vllajt të Manjola Cakonit, i cili falenderoi grupin e xhirimit të Top Channel
që kishte mundur të identifikonte mbesën e tij, por sigurisht ai bëri apel edhe për ndihmë, ndërkohë të vazhdueshme, të mëtejshme tani për motrën e të afërmit e tjerë që kishin mbetur prej këtij tërmeti katastrofik. Sigurisht ai ishte në gjendje shoku edhe vetë. Në këto zhvillime të trishta ka dhe lajme të mira si ky, që po ndjekim në ekran, nderuar teleshikues. Ndërkohë në anën tjetër të ekranit është duke u zhvilluar, vazhdon të zhvillohet ceremonia mortore e viktimave të tragjedisë të martës në Thuman. Nga afër këtë ceremoni dhe zhvillimet e një pasqyrshme i kanë ndjekur aty nga afër gazetari Muhamet Veliu. Jemi live në 2 sheshe xhirimi, ndërkohë të tjera grupe janë shpërndar në pikat më të nxehta të sfidës ditëve në vazhdim, që është strehimi i banorëve të dëmtuar nga tërmeti i ditës së martë. Janë në Durrës, në Tiranë, në Thuman, grupet tona të xhirimit në Laç, sigurisht edhe në Gole me Krujë. Pra vazhdon përpjekja për të asistemuar mirë të lënduarin, i cili është vendosur nga Ministria e Shëndetësisë të dërgohet për një mjekim të specializuar në Itali. Janë 2 të lënduarit, për cilët Ministria e Shëndetësisë ka marrë vendim me urdhër qeverie sigurisht që të dërgohet në Itali. Shteti fqin ka ofruar mbështetjen e tij të menjëhershme sapo Shqipëria u godit nga katastrofa natyrore e ditës së martë, ku Shqipëria u trondit dhe vazhdon të jetë ende e friksuar nga tërmeti me magnitudë 6.4 i shkallës Richter, ku epiqendrën e kishte në Adriatik. Është goditur herë pas here në këto 3-4 ditë nga lëkundjet të tjera sismike, mbi 650 numëronte dje sismologu i njohur, Spiro Duni, i cili ka qenë vazhdimisht në live në transmetimet tona që nga orët e para të mëngjesit deri në mbrëmje, në Wake Up, në maratonat tona informative, në Top Talk, në emisionin Open, në Top Show, për të falenderuar sigurisht është edhe gjithë puna në përgjithësi e stafit të Top Channel, por edhe të ftuarve të tij. Jemi live, nderuar teleshikues, pra nga aeroporti i Rinasit, në një rënda të ekranit ju po shihni të plagosurin i cili po niset drejt Italisë për një mjekim të specializuar, dhe në anën tjetër vazhdon ceremonia mortore e viktimave të tragjedisë së tërmetit të ditës së martë në Thuman. Aty po kryen ritet e kësaj ceremonie, po pritet ora, ku sipas gazetarit ton Muhamet Veliu do kryhet dhe ceremonia e varrimit, është ora 13. Janë këto minutat e fundit të nisjes së avionit, ndërkohë të italian drejt Italisë për të përcjell apo për dërguar të lënduarin e parë drejt Italisë për një mjekim të specializuar. Është vendosur me vendim qeverie që 2 të lënduar mund të nisen në Itali për një mjekim të specializuar në Itali. Këtë operacion e ka ndjekur nga afër edhe vetë kryeministri Edi Rama dhe ministria e Shëndetësisë zonja Ugerta Manastirliu. I shohim në ekran. Ka qenë tepër aktive ministria në daljet e saj publike për të informuar, por sigurisht edhe për të qetësuar situatën nga paniku dhe frika që ka përfshirë qytetarët shqiptarë në përgjithësi, edhe për një disinformim nëpërmjet portalesh që të gjithë ne në fakt i kemi marrë dhe kemi pësuar her pas here tronditje emocionale. Ka bërë edhe sot një dalje publike ku ka vlerësuar situatën dhe ka deklaruar që edhe frika e atij spitali rajonal të Durrësit duhet shuar sepse kanë filluar punimet për ta mermetuar një anë të spitalit. Hyrja e pacientëve bëhet në hyrjen kryesore të spitalit rajonal të Durrësit, sepse të gjithë ne u përfshim edhe në atë frikë dje kur e morëm vesh lajm. Tani do shkojmë me Muhamet Veliu në Thuman, atje ndodhet gazetari ynë i cili po ndjen nga afër zhvillimet atje, raportuam pak më parë për një zhvillimin e një ceremonie mortore
të viktimave që përfshiu Thumanën. Muhamet, përshëndes. Monika, të përshëndes. Planet që po ju sjellim i përkasin ceremonisë mortore të Sajmir Gregut, Pëllum Gregut dhe Çelike Gregut. Pas rreth 50 minutash, të tre antarët e familjes Gregut, të cilët kanë humbur jetën së bashku me 6 antarët e familjes Cara dhe 2 nga familja Vata do të dërgohen për në banesën e fundit. Këtu, për të shprehur ngushëllimet, kanë ardhur edhe shumë djemë të ri, duket janë student të një shkolle të mesme, pasi njëri prej antarëve të familjes Cara, pikërisht Hasan Cara, ishte 18 vjeç, u nda nga jeta. Çuna, përshëndetje, ngushëllime, pse keni ardhur? Të lutem, e kuptoj që janë momente të vështira, po të donin të ndanim 2 fjalë. Ju keni ardhur për Hasanin? Nuk mund të fol. Është më se kuptueshme. Po, është ceremoni mortore, kanë humbur shokun e tyre, kanë ardhur për t'i dhënë lamtumirën një prej shokëve të klasës, Hasan Carës, 18 vjeçarit, i cili u gjete i pajet në rrënoja. Monika, këtu kanë filluar të mbërrin edhe makinat mortore, të cilat do të bëjnë transportin e arkmorteve drejt varrezave të Thumanës. Ngushëllimeve dhe homazheve pritet i bashkohet edhe kryeministri i vendit Edi Rama. Ai është nisur për të ardhur drejt Thumanës. 6 antar të humbur nga familja Cara, familja e dytë më e prekur pas familjes Lala në Durrës me 9 viktima, kështu që nga familja Cara kanë mundur të mbjetojnë vetëm Alberti dhe Lindita Cara, të cilët ndodhen në spitalin e traumës. Kalot po vajtohen ata të cilët humbën jetën nga ky tërmet. Janë me qindra banorët të cilët kanë ardhur, kanë mbushur rrugën përpara kinemas të Thumanës për të shprehur lamtumirën e fundit, ndërsa ballë për ballë vendit ku po ndodh ceremonia mortore është ndërtuar kampi gjigant. Pra janë 2 ekstreme, një ekstrem i atyre të cilët kanë humbur jetën dhe ekstremi tjetër, po përballë tyre ata të cilët kanë mbijetuar fatmirësisht dhe janë duke u përballur me një sër sfidash, ajo më kryesorja për të riakomoduar. Janë momente të vështira, Thumanën e ka plagosur zia, kalot, dhe pas rreth 50 minutave të gjithë arkmortet do të drejtohen për në banesën e fundit. Ju e pat, janë edhe shumë të ri të cilët kanë ardhur nga shkolla e mesme për t'i dhënë lamtumirën shokut të tyre të klasës, janë të gjithë në lot, janë të gjithë të tronditur, janë të gjithë të shokuar pikërisht nga kjo ngjarje. Ndërkohë, siç mund të shikoni edhe nga planet, në kamp vijohet, të hyjnë dhe të dalin njerëz, nuk janë shpërngulur plotësisht të gjitha ata të cilët janë akomoduar në të mbi 1000 çadra, siç mund të shikoni, janë edhe 2 zonja të cilat qëndrojnë. Kushtet janë jashtëzakonisht të vështira, pasi rreshjet e shiut kanë bërë që i gjithë kampi të plakoset nga balta. Deri më tani rreth 20 familje janë shpërngulur për në hotelet e Lezhës, por vijon që kryes sfida pas këtij tërmeti të jetë riakomodimi i të gjithë personave të cilët ndodhen në këto çadra prej 3 ditësh. Monik? Muhamet, falenderoj për këtë panoramim të shkëlqyer që ke bërë situatës atje, dhe ne do duhet ta respektojmë të heshtje dhe këtë trishtim që ka plagosur Thumanën me ceremoninë mortore që po zhvillohet aty. Janë, siç dhe e the edhe veti, janë 2 pika të cilat janë kontroverse me njëra tjetrën. Në njërën anë është jeta dhe në njërën anë është vdekja, për fat keq
për fat keqin atyre të cilët nuk arritën dot të mbijetojnë ndreshje ditës së martë që përfshiu Shqipërinë. Ne do duhet të lidhemi së bashku ndoshta në një moment tjetër. Do të shkojmë tani në Prizren, atje ku një atmosferë tjetër e gëzueshme na pret. Alberta Ashani këto ditë na ka treguar histori të gëzuara. Kosova ka qenë mbështetja kryesore e shqiptarëve, e qytetarëve të trembur të Durrësit. Tani ajo ndodhet në Prizren, dje na tregoi Prishtinën e të tjera histori. Të përshëndes Alberta. Po, përshëndetje Monika, jemi këtu te parku inovativ në Prizren, këtu ku numri i qytetarëve është trefishuar tashmë prej momentit kur qeveria e Kosovës në bashkëpunim me palën gjermane vendosi që këtë kamp ta jap në shfrytëzim të qytetarëve të cilët kanë prekur, kanë pësuar dëme nga zonat e prekura nga Tërmeti në Shqipëri, derisa në mbrëmje kur ne raportuam për herë të fundit në ora 8 nga ky kamp, numri i qytetarëve të cilët ishin pjesë e këtij kampi ishte 180, derisa tashmë numri i tyre është plotësuar, ka arritur deri në 600. Në një komunikim që kemi pasur me zyrën e kryeministrit që është ende në detyrë zoti Ramush Haradinaj ka thënë se janë plotësuar të gjitha vendet sa ka kapaciteti kampi dhe siç shihni edhe përmes pamjeve ka qytetarë të cilët kanë ardhur dhe ende janë duke pritur jashtë, kanë ardhur qoftë me mjetet të tyre vetanake apo edhe në mënyrë të organizuar, megjithatë nuk po arrin të gjejnë një vend për të futur brenda kampit. Para pak minutash ka pasur prej tyre të cilët kanë qenë të revoltuar për shkak se policia e Kosovës dhe përgjegjësit nga gizi gjerman u kanë thënë se nuk mund të hyni brenda dhe ata kanë ardhur këtu nga Gjakova me shpresën se do ta kenë një vend ku të futen. Megjithatë, nga ajo që na është thënë dje nga menaxhuesit e kampit, siç duket ka lindur dikush i ka keq informuar disa prej qytetarëve. Një pjesë e tyre u kishin rrëfyer atyre se qytetar dikush u kishte thënë në Shqipëri se do të qëndrojnë këtu 2 muaj dhe më pastaj do të zhvendosëm për në Gjermani. Këto informacione kanë qenë të cilët na kanë dhënë organet e sigurisë këtu, e po ashtu tani është që zyra e kryeministrit nuk na ka lënë të hyjmë brenda në kamp pikërisht për shkak të selektimit të këtyre personave, për të parë se kush ka nevojë në të vërtetë të qëndrojë këtu dhe kush duhet të kthehet para, meqense kanë parë qytetarë të cilët përmes mjeteve të identifikimit kanë qenë nga Pogradeci, nga Shkodra dhe jo nga zonat e prekura nga Tërmeti. Këtu na është thënë nga zyra e kryeministrit se ka edhe autoritetet të Shqipërisë, të gizit gjerman të cilët janë duke e menaxhuar situatën, duke akomoduar personat, mirë po edhe duke bërë verifikimin e qytetarëve. Gjatë ditës së djeshme 40 persona të cilët kishin ardhur në Kosovë në mesin e tyre të cilët fillimisht ishin vendosur në një hotel në Prishtinë, më pastaj ishin zhvendosur në kamp, nuk ishin pranuar të qëndronin këtu dhe u kishin thënë se ne kemi menduar se kur të vim në Kosovë do të qëndrojmë në hotele dhe nuk pranojmë të qëndrojmë në kamp dhe kanë kërkuar nga komuna që t'u paguhet transporti dhe të kthehen sërish në Shqipëri. Kemi para pak minutësh edhe një postim të kryeministrit Haradinaj i cili ka thënë se tashmë kampi inovativ është në Prizren, është mbushur me të gjitha kapacitetet e jemi angazhuar në evidentimin e personave dhe ofrimin e strehimeve. Këtu në një nga objektet e këtij kampi po ashtu janë duke u sjellur edhe ndihma vazhdimisht siç shipat edhe këto 2 vetura nga Gjakova, meqense është duke kërkuar pra qoftë gjëra ushqimore apo edhe veshmbathje në mënyrë pra që këtyre të mos u mungoj asgjë. Po andaj Haradinaj kanë thënë andaj për të po? Jo, vazhdo, në rregull. Haradinaj ka thënë për të evidentuar të gjitha konfuzionet për këtë mobilizim qytetar të ofrimit të ndihmës, ju bëjmë apel të gjithëve pra që të sjellin ushqim dhe materiale të tjera të nevojshme në kazermën e FSK-s në Prizren dhe pastaj do të delegohen në mënyrë të kujdesshme tek të gjithë qytetarët të cilët kanë nevojë. Vlen të theksohet se është një numër i madh i qytetarëve të cilët janë vendosur edhe në hotele të ndryshme, të cilët janë akomoduar vetë pronarët në për familje të ndryshme, të cilët i kanë marrë dhe numri i tyre po besohet që vetëm brenda komunës së Prizrenit është mbi 1000 së bashku me këta të kampit. Në disa të dhëna të cilët na ka ofruar pika kufitare Vërmic Morin, numri i qytetarëve të cilët e kanë kaluar kufirin në këto dritet e fundit ka shkuar çdo ditë edhe duke u rritur. Persona të cilat kanë kaluar me vetura në pikën e Vërmicës në ditën e djeshme më 28 nëntor është 3977, derisa një ditë më parë ka qenë vetëm 1991. Kjo janë të dhënat për
për vetura, ndërsa për autobus numri I tyre ka qenë më datën 113 hyrje, më falni, ndërsa në ditën e djeshme kanë qenë 128 hyrje. Këto kryesisht pjesa e madhe besohet të jenë me autobus me qytetarë të cilët kanë ardhur për tu akomoduar në Kosovë. Megjithatë nuk kemi një verifikim të sa nga e policisë së Kosovës për numrin e saktë të qytetarëve. Meqense që kanë ardhur në Kosovë, meqense ka qytetarë të cilët nuk kanë pas mjete identifikimi për t'ja ofruar policisë dhe marr parasysh gjendjen emergjente atëherë policia nuk ka bërë asnjë pengesë dhe I ka lejuar. Alberta, unë të falenderoj për këtë situatë, kur thash për atmosferën e gëzueshme është thelbi I gjithë ngjarjes që Kosova ka qenë mbështetësia kryesore dhe sigurisht qytetet e Kosovës kanë pritur shqiptarët e rrezikuar atje, por sigurisht në këtë kaos dhe në këtë tragjedi ka edhe njerëz që abuzojnë atje, abuzojnë edhe këtu ke ne. Kështu që ne duhet I kuptojmë situatat edhe vetë të qeverisë derisa të marrim mendimin e përcaktuar për të dhënë informacionin e saktë. Alberta Hashani ishte drejt për drejt nga Prizreni. Do të shkojmë tani në Shkodër me Klodian Zhivanin. Ai ndodhet në fakt në një qendër ku janë zhvendosur disa familje të cilat janë dëmtuar nga tërmeti. Klodian. Po, edhe Shkodra solidarizuar me familjet në nevojë pas tërmetit që goditi zonën e Durrësit, Thumanës, por edhe Laçit. Aktualisht jemi në qendrën rinore Base Station, aty ku të rinjtë e kësaj qendre kanë strehuar plot 21 persona. Aktualisht jemi me familjen e Gega. Zotëri, nga cila zonë jeni? Mund qënë Sami Gega, banues në lagjën numër 8 Durrës. Kemi ardhur në Shkodër në këtë hotel, sepse na kanë ndodhur fatkeqësia madhe. Durrësi po përjeton nga 2 muaj një seklet të madh nga tërmetët. Të gjithë shumë ballatën në Durrës janë të shkatëruar totalisht. Duke ndodhur 20 familje, 20 viktima në qytet që kanë vdekur. Sa pjesëtar familjes jeni ju? Ne jena 5 pjesëtar familjes që kemi ardhur këtu. Unë, gruaja, 2 gocët edhe vjera. Si po ju presin në Shkodër? Më thënë të drejtën, jam shumë e kënaqur. Pa ne na qelloi fatkeqësia janë, s'kemi ç'a të bëjmë. Na kanë prekë shumë mirë. S'kam ç'a të them atë, dhe vinë njerëzit se këtu isha nuk ka tërmet. Si mos e sa që jemi të nejtë ne, s'kemi më gjuhë gjatë drejtë që. Projekte na kanë bërë shumë mirë, jemi shumë të kënaqur, por Zoti I modh gjithë. S'kam ç'a të them nona, jemi në Shkodër, dhe vinë sa më shpejt në Shkodër. I bëjt thirrje shumë qytetarëve të Durrësit që e kanë me frikë nga tërmete të vinë Shkodër, se Shkodra është e siguruar, nuk ka tërmete. Shumë hotele janë në dispozicion të dursakëve. I bëj dhe thirrje që të vinë. Linja për ju në studio. Po, Klodian, të falenderoj për këtë lidhje të drejt për drejt nga qyteti I Shkodrës. Do të shkojmë tani atje në Pogradec, në qytetin e Pogradesit. Një pjesë e tiranasve apo dursakëve janë zhvendosur pikërisht në qytetet juglindore të vendit, në Pogradec dhe Korç. Ne njoftuam dhe dje me raportimet tona. Ndodhet atje gazetare jon Doriela Çule. Përshëndetje Doriela. Përshëndetje, në fakt qyteti Pogradecit ka dyndje të themi të personave që vinë nga Tirana, Durrësi apo dhe zonat të tjera të prekura nga tërmeti, janë të shumta ata të cilët kanë lënë banesat e tyre dhe gjithçka tjetër dhe janë drejtuar Pogradecit e mëtej edhe Korçës për t'u shmangur kësaj situate kaotike. Ka qenë paniku tepër I madh që ka bërë që këta persona t'i drejtohen këtyre qyteteve, të akomodohen në gjitha strukturat pritse duke përfshirë hotele, bujtina apo edhe banesa. Nga ana tjetër, përballë kësaj situate janë të shumë edhe ata qytetarë të Pogradecit apo edhe Korçës të cilët kanë hapur shtëpitë e tyre për të pritur këta persona. Në fakt, unë ndodhem këtu pranë me disa banorë të Tiranës të cilët ndodhen në Pogradec. Ju vini nga Tirana, pse jeni në Pogradec? Po jemi nga që bëmë kështu frika po ato tërmetet e utëristume, stresit të gjithë edhe për të qetësuar. Më shumë. Si ka qenë situata në Tiranë? Shumë e dhimbshme, shumë e trishtueshme. Televizori s'na hiqet një sekond nga syt. Për ato trishtime e vdekje e llatar që kena parë dhe erdhëm këtu për të qetësuar më shumë. Sa do të qëndroni ju këtu? Deri të dielën. Sa që kena mundësinë. Ku jeni akomoduar? Në një shtëpi private. Si janë çmimet? Shumë mirë, tash çishme janë çmimet. Nuk I kanë ngritur çmimet. Në hotele nuk kishte vende.
kishte dhe gjetëm një shtëpi private aty, shumë mirë. Ka shumë persona të tjerë që kanë mbritur në Pogradec? Plot, gjithë janë, po, e gjithë janë, bëthuaj, se është këtu. Vetëm dje. Banesa juaj, a ka patur probleme, apo banesa të personave të tjerë që ju njihni? Ato që njofu nuk ka patur probleme. As banesa ime, as të fëmijëve të mi nuk kanë pasur probleme fare. Vetëm që jena trishtuar nga këto tërmetet e nga këto televizorët që japin këto vdekje, këto latar dhe ngushëllime dhe për ato familjarët që kanë humur të afërbit të tyre, njërës të tyre, nuk kanë fjalë. Faleminderit. Ndërkohë në Pogradec pra vazhdojnë, unë kam udhëtuar nga Korça në fakt dhe ka trafik dhe automjetet shumëta të cilat vazhdojnë të drejtohen për në qytetin e Pogradecit apo të Korçës. Është një situatë themi sa e vështirë sa i takon menaxhimit të gjithë këtyre njerëzve të cilët po vinë duke lënë pra për shkak të panikut banesat e tyre, janë drejtuar në këto dy qytete, vazhdojnë të jenë të shumtë ata të cilët i presin, i akomodojnë dhe bëjnë gjithçka sa munden, duke treguar solidaritet maksimal për t'i qetësuar këta njerëz dhe për t'u ardhur sadopak në ndihmë. Dorila, ti mblon qarkun e Korçës, në fakt do doja një pyetje të fundit. A janë të mjaftueshme shërbimet e hotelerisë për të pritur qytetarët të cilët janë larguar nga Tirana dhe Durrësi për shkak edhe të frikës, jo se kanë pësuar dëme banesat e tyre si ajo zonja që sapo foli pak më parë? Në fakt, unë kam kontaktuar me personat të cilët janë duke koordinuar punën në Bashkinë e Pogradecit dhe në Bashkinë e Korçës sa i takon akomodimit të njerëzve, të gjitha kapacitetet hotelerike dhe bujtinat janë thuajse të mbushura, ndërkohë që ka patur edhe raste ku personat të cilët kanë humbur strehën e tyre vinë në drejtim të këtyre qyteteve dhe janë strehuar pikërisht pranë familjeve apo banesave të vendosura në dispozicion nga qytetarët. Ka shumë raste të tilla ku persona banor të Korçës apo Pogradecit kanë vendosur shtëpitë e tyre të dyta apo edhe ambiente të banueshme, pra për të pritur këta persona. Deri në 10 persona kapacitet kanë qenë disa familje që janë ofruar të gatshme të presin familjet që vinë nga Durrësi kryesisht apo nga zona e Thumanës, por edhe familje të tjera që tashmë nuk e kanë një strehë. Mirë, ishte Dorila Çule, drejt për së drejti nga qyteti i Pogradecit, ku raportoi pikërisht mbi situatën atje, mbi mikpritjen që i bën Pogradeci, por dhe Korça, sigurisht banorëve të larguar nga frika e tërmetit. Do të shkojmë tani në qytetin e Durrësit, atje na pret gazetare jon Vali Qurfyçi, në një qendër në fakt apo në një pikë ku po shpërndahen ushqime falas për banorët e pastre. Përshëndetje Vali. Pjesa si qatë dhe më verë televizionit të pëqenë. Po unë e kam shpinë aty, jam veti pesim të flesim. Nëse më dëgjon Vali? Vali? Aty. Po. Përshëndetje. Edhe njerë, Vali, atjerë ti je në një pikë po tani të dëgjoj. Po, ku po ndajnë ushqime falas, të lutem si ndihmë për banorët e pastre. Si është situata aty? Në fakt, në rastësisht e pam këto që bëptore të vogël të disa vëllezërve nga peja e Kosovës, të cilët punojnë këtu gjatë stinës së verës dhe kanë ardhur të japin kontributin e tyre me njëherë pas tërmetit. Unë kam pranë njërin nga vëllezërit, më thoni pak emrin tuaj dhe pse erdhët? Përshëndetje, jam Durim Kaliqani nga peja, jemi vëllezër Kaliqani këtu. E përjetova vetë për tërmetin, si isha këtu nëse jetoj edhe këtu. Po në verës tu, qova familjen a ne dhe erdhëm prapë me vëllezërit që t'i ndihmojmë njerëzve me nevojë. Kemi bërë apel, domethënë, për që të vinë të marrin ushqimin. Sa ditë keni që ofroni? Dje dhe sot. Kemi mbi 2500 racione që kemi dhënë gjatë ditës, edhe sot po ashtu jemi. I përballoni dot nevojat se shoh që njerëz vinë, ikin marrin shpejt, domethënë, nuk kemi me kohë shumë. Që themi bëjmë shtjellim kështu në qesë edhe hezvi sa kemi qenë edhe në për vende ku kanë pat nevojë njerëzit mi dërgu, që na kanë marrë në telefon na i sillni se keni nevojë, do i çojmë me ke gjiri lagjit. Na kanë bërë porosi që shmërom. Janë 13 familje, 15 nuk e di. Edhe janë dhe atje familje? Ka domethënë atje 3-14 familje që na kanë thonë na bëni një 50 vende bukë që t'i çojmë
Do vijoni edhe në ditët e ardhshme të ofroni këtë? Të 2 ditë jemi, se nga që kemi qenë një grup i vogël, në më tonë që jemi mbledhë për këto, kemi qenë ne vëllezërit, ca shok nga Prishtina, ca shok nis nga Peja dhe me arë për këto 2 ditë. Nëse ka dikush që do na sjellin ushqime gjona, ne jemi të gatshëm të shërbejmë paktën. Se këto 2 ditë ka qenë me fondacionet tona, domethënë me ato miqtë e Prishtinës, me shok që kemi pas edhe ne vëllezër. E kuptoj. Shumë faleminderit dhe zoti ju bekof që ofroni ushqim për njerëzit në nevojë. Ndërkohë un kam këtu pranë një zonjë e cila ngulmon që të na kontaktoj, nuk e di arsyen. Unë jam banore lagjës 13, shtëpia është plasarit komplet, nuk banohet mrenë, unë jam veti pesti, ku do rri? Ku do keni ndenjur këto trenet? Kam ke familjarët e mi, unë s'do rri gjithmonë atje, kush sa interesu fare me ditë se na si do veprem këtu. Ju jetonin pallat apo? Pallat, kati 3. Është i pabanueshëm? I pabanueshëm komplet. Është sha plasarit pallati kret, as si banor sa është aty. Është vendosur shiriti i sigurisë? Jo, akoma jo, sa marr fare kush me ne. Askush nuk ka ardhur për ta verifikuar? Se ku rrim, në aty rrim. Vali, ne keni tentuar të hyni në godin? Jo, vetëm kam marrë badanie të flet për jashtë, makinë, ku do rri? S'do rri gjithmonë ke familjarët e mi, ke njerëzit tonë. Vali, ne në një lidhje të mëparshme deklaruam që 2 pallate në lagjen në numër 13 janë duken shumë të krisura edhe në rrezik shëmbje. Kështu që po presim specialistët dhe inxhinierët në fakt që të shkojnë dhe ta konstatojnë këtë dhe ta verifikojnë pikërisht të zhvillim. Ishte Jetona Koçibelli që raportoi pikë së pari më herët, pikërisht në këtë lagje, pra në lagjen 13 të qytetit të Durrësit. Mirë, duken pak më të qetë banorët aty rrotull? Në këtë lagje ka goxha banesa. Le të themi të drejtën, jo, sepse ka ende godina të pabanueshme, por që nuk janë parë ende nga autoritetet, ndërkohë që ekspertët priten në një moment të më vonshëm, pasi ka ende banesa të tjera të cilat janë në gjendje edhe më të rëndë, kështu që shumë banor ndjehen në peshën e ankthit për të kaluar netët e ardhshme, ndërkohë që nuk mund të futen në banesa dhe ndjehen të braktisur dhe nga autoritetet, por është situatë emergjence, godinat e pabanuara janë të shumta, të dëmtuara akoma më shumë, ndërkohë që nuk ka ende një bilans përfundimtar për dëmet e këtij tërmeti, ndërsa lëkundjet vijojnë. Por ndoshta është edhe detyra jote që ti qetësosh banorët duke thënë se ky është një proces i gjatë, ata duhet të largohen nga banesat të cilat janë klasifikuar, edhe ndoshta edhe nga jo ekspertët, si të pabanueshme duhet të largohen që aty dhe të trajtohen në qendrat e shpërndara dhe në pikat të ngritura nga autoritetet lokale, kështu që të duhet edhe ndoshta të flasësh pak që ky është një proces i gjatë dhe nuk zgjidhet dot për diskutim. Mirë, falenderoj Vali për këtë lidhje. Është një punë që e kemi bërë zakonisht. Po, për këtë lidhje të drejtë për drejtë nga qyteti i Durrësit, do të lidhemi tani me një tjetër kronik, në fakt që në një zhvillim me një zhvillim të djeshëm, në një lidhje nga Thumana në mbrëmje për emisionin Open në Top Channel, kryeministri Edi Rama tha se në këtë fazë të gjithë të dëmtuarit nga tërmeti do të sistemohen në mjediset të përkohshme. Ai premtoi rindërtimin e shtëpive dhe tha se parat do të gjenden. Rama foli për një konferencë donatorësh me vendet e lindjes dhe perëndimit. Muam pa shifja që kishte që më kërkonin në pallatet të nesme. Ku i ke? Lëri fjalët. Shiko veprat. S'ka problem. Por kjo do të bëhet me rend. Ky është një program rindërtimi që do të hyjë në historinë e Shqipërisë. Do të hyjë në historinë e Shqipërisë si një pikë e madhe e kthese në aspektin e adresimit të një krize dhe si një moment, si një mësim se si një krizë mund të kthehet në një oportunitet. Në një oportunitet për njerëz që në fund krizës do të jenë të gjithë më mirë se ç'ishin përpara se të fillonte kriza, jetët nuk ja u kthejmë dot. Jetët e humbura nuk ja u kthejmë dot. Mund të ishte gjithkush nga ne. Jo vetëm Europa, por edhe pjesa tjetër. Se ka dhe pjesë tjetër, është Turqia, është Arabia Saudite, janë Emiratet e Bashkuara, aty drejtojnë miqtë e mi. Dakord? Dhe janë njerëz shumë të prirur që ndihmojnë, jo se s'është puna se drejtojnë miqtë e mi, po janë njerëz shumë të prirur ndihmojnë. Dhe jo vetëm kaq, un kam bërë letrat edhe për kryeministrin e Australisë. Dakord? Kryeministri i Izraelit,
Ka shumë vende që, por problemi është që mënyra se si do ta bëjmë ne këtë proces, që do thotë çfarë duam ne nga ata. Ne nga ata duam dijen, ata kanë shumë më tepër dije se ne, për procesin e analizës, se unë i dëgjoj edhe njerëz tjerë që japin mend. Nxjini inventarin, nxjini faturën, kush fatura, kush inventari. Këta janë njerëz që nuk kuptojnë, unë nuk i vë faj. E bëjnë nga e mira, por nuk kuptojnë. Do marrim di, do importojmë dijen, dhe sigurisht që do ngrem një buxhet, patjetër. Do ngrem një buxhet. Perfekt. Unë do shkoj në NATO dhe do shkoj në NATO vetëm do shkoj në NATO në radh parë për ta shfrytzuar kohën aty për të folur për këtë. Kuptohet, jo në sesionet e NATO-s, por jashtë sesioneve. Kam takime të veçanta me pjesën më të madhe të tyre për këtë punë. Perfekt. Me presidentin turk kam folur dhe dua një konferencë donatorësh të vendeve të rajonit lindjes. Dhe do shkojnë dhe po punojmë për të pasur një konferencë donatorësh. Do punojmë për të pasur një konferencë donatorësh me vendet e perëndimit. Po këto kërkojnë kohën e tyre. E rëndësishme është që në pranverë do jetë vërtet pranverë në shumë drejtime. Unë jam i bindur për këtë. Kryetari i Partisë Demokratike zoti Lulzim Basha ishte dje në Lashë dhe kërkoi që ashtu si në Tiranë dhe Durrës edhe në këtë zonë të shpallet gjendja e emergjencës. Nga Laçi i bëj një thirrje drejt për drejt autoriteteve ta zgjerojnë zonën e fatkeqësisë natyrore duke përfshirë edhe qarkun e Leshës, duke përfshirë në veçanti bashkinë e Kurbinit, në mënyrë që t'u vihet në ndihmë këtyre banorëve, të cilët deri tani janë trajtuar nga ndihmat vullnetare kryesisht të vëllezërve dhe motrave tona nga Kosova, gjëra se t'ju shpreh mirënjohjen time të thellë edhe në emër të banorëve të Kurbinit, me ndihmat e tyre, me ushqimet, me veshmbathjet, me batanijet e tyre, janë ndihmuar 10-100 familje deri tani. Nata po bie dhe këto familje kanë nevojë të kenë një streh të vërtet, jo të qëndrojnë në këto çadra, siç e shikoni janë me qindra fëmijë. Prandaj është domosdoshme që të alokohen menjëherë burimet e nevojshme financiare dhe burimet njerëzore për t'ju ardhur ndihmë banorëve të goditur nga tërmeti në zonën e Kurbinit, duke filluar me përfshirjen e kësaj zone në shpalljen e gjendjes fatkeqësisht natyrore. Një nga historitë e dhimbshme të kësaj tragjedie ishte edhe ajo e nënës që nën rënojat e pallatit 6 katësh në qytetin e Durrësit mësoi se vajza i kishte vdekur. Fjalët e saj ishin: "Më lini të vdes në krahët e vajzës." Njeriu në jetë përjeton një emocion të fortë për te imagjinatës dhe një tragjedi për te të papërshkrueshmes. Një emocion kur lind dhe sjell në jetë fëmijët dhe një tragjedi kur i humb ata. Ka një dashuri që kur nuk humb, një dashuri që lidhet që në embrion dhe që s'përfundon kur. Humbja e një fëmije është më tepër se një lëkundje tërmeti 6.3 ballë. Është një ulërim e frikshme ku trupi, mendja dhe zemra ndalen së funksionuari. Diana Reçi, një piktore në profesion, në momentin që po dilte nga rënojat, kuptoi se kishte humbur vajzën e saj 8 vjeçe. Ajo qëndroi për më shumë se gjysmë dite përqafuar me të. Grupi të kërkimit të shpëtimit ju drejtua me fjalët: "Më lini të vdes këtu." Për dienën dhimbjet e gurve që i kishin zënë trupi nuk kishin kuptim. Një dhimbje më e madhe e kishte shkatruar atë. Tërmeti nuk i mori vetëm jetën dhe banesën, i kishte marrë frymarrjen e saj, e sjellën 8 vjeçare. Ajo u dërgua në spital për pasi mriti në duart e bluzave të bardha, ndroi jetë pasi kishte marrë fraktura të rënda. Hemoragjia e brendshme e kishte shkatruar. Por Diana në rënoja për orë me radhë u përpoq të mbronte trupin e së bijës. Tërmeti nuk ishte thjesht një sprov dashurie nëne. Më tepër ishte një instinkt jetësor për të shpëtuar të ardhmen dhe shpresën. Fëmijët. Askush nuk mund të mbante dot lotët në Thuman kur nipi 6 vjeçar dilte nga rënojat ku gjyshja e tij e kishte mbrojtur për orë me radhë duke e mbrojtur. Gjyshja nuk ja doli. Pavarësisht lotëve dhe kërkesës së nipit të saj që nuk i shkëputej nga krahët. Ajo u kujdes për të ardhmen afërt, për një shpresë dhe kuptim. Nipin e saj. Pak qaste pas tërmetit. Nuk duhet të harrojmë për asnjë çast, nderuar televizionistë, se pas errësirës ka gjithmonë dritë dhe këto mrekulli sigurisht shënjojnë ardhmërinë e jetës. Do të shkojmë tani në Shijak, ajo atje në fakt na pret kolegu i fiks fare Sokol Çobo. Përshëndetje Sokol.
Jemi në lidhje të drejtë për drejtë me Shiakun, është duke na pritur atje në fakt kolegu i Fix Fare. Jemi live tashmë në Thuman, kryeministri Edi Rama është me sa duket duke ndjekur ceremoninë mortore të viktimave të tragjedisë së ditës së martë. Ai po ndjek nga afër, ka vendosur të ndjek nga afër pikërisht ceremoni që goditi Thumanën. Ishte zona më e goditur me viktima nga Tërmeti, Thumana e Krujës. Një tërmet që shkundi Shqipërinë dhe pasojat e cilit ende ndihen e do ndihen gjatë. Një tërmet i fortë, i rënd, i cili u shoqërua me shumë lëkundje të tjera duke shkaktuar ende ankth, emocion, tronditje mes nesh. Në Thuman ka qenë gazetari ynë Muhamet Veliu që ka ndjekur nga afër çdo zhvillim atje, pak më para i bëri një raport të situatës ku në njërin anë ishte vendosur pika ku po zhvilloi ceremonia mortore e viktimave që përfshiu tragjedinë dhe në anën tjetër ishin çadrat e të mbijetuarve, banorëve të cilët rrezikuan jetën dhe mbetën tashmë pa banesa. Është një zi dhe një heshti që ka përfshirë Thumanën, një trishtim i gjatë. Në Thuman tashmë operacionet e kërkimit dhe shpëtimit kanë përfunduar, pritet që nga ora në orë të fillojnë aksionet për mbledhjen e rrënojave dhe gërmadhave të godinave të shkatruara. Jemi në lidhje të drejtë për drejtë me gazetarin ton Muhamet Veliu, i cili ka ndjekur nga afër çdo moment të këtij zhvillimi në Thuman. Muhamet, përshëndes dhe njerë. Monika, gjithashtu përshëndetje, ka vetëm pak momente që kryeministri Edi Rama i shoqëruar nga zëvendës kryeministri Erion Braçe i është bashkuar ngushëllimeve dhe homazheve të cilat po zhvillohen për viktimat e Thumanës. Na ndajnë vetëm 20 minuta nga përcjellja e tyre për në banesën e fundit. E gjithë rruga përpara kinemas ku janë vendosur arët mortet, siç mund ta shikoni nga planet, është e të mbushur jo vetëm nga banorët e Thumanës, por edhe nga qytetet tjera të cilët kanë ardhur për të shprehur ngushëllimet e tyre. Ka lot, ka dhimbje, të cilat shfaqen në fytyrat e të gjithë banorëve Thumanës, e posaçërisht tek të rinjt e shkollës së mesme, të cilët kanë humbur bashkëmoshataren e tyre, 18 vjeçar, në këtë tragjedi. Rreth orës 13 do zhvillohet lëvizja arkmorteve në drejtim të varrezave të Thumanës. Këto janë momente të trishta, momente tragjike për banorët e kësaj zone, të cilët pas Durrësit u prekën më së shumti nga ky tërmet shkatrimtar. Jemi gjithë Monika me këto plane të drejtë për drejta nga ambientet e jashtme të kinemas, ku po vajtohen, janë minutat e fundit, ku po vajtohen 6 pjesëtarë të familjes Cara, 3 pjesëtarët e familjes Gregu, ndërsa për 2 pjesëtarët e familjes Vata, ceremonit po zhvillohen në një fshat jo shumë larg Thumanës. Në fakt jo pa Pamjet, Monika, flasin vetë. Fjalët në të tilla raste janë të tepërta. Por këta njerëz krahas vuajtjes, këta janë solidarizuar me njëri tjetrin, që në momentet kur nisi operacion i kërkim shpëtimit, nuk ishin vetëm forcat speciale të policisë, forcat gjeniere, forcat e rënejas dhe të tjerë. Vetë banorët e kësaj zone përveshën mend duke hequr tull pas tulle, duke shpresuar se nën ato rënoja kishte ende banor të gjallë. Dhe në fakt ja dolën, kanë gjetur 2 prej tyre të familjes Cara, të cilët fatmirësisht ndodhen në spitalin e Tramos, po ashtu ja dolën të gjenin Sajmir Gregun, por fatkeqësisht ai ndroi jetën në spitalin e Traumës dhe është njëri prej arritmorteve pikërisht këtu në kineman e Thumanës, ku janë me qindra
banorët të cilët kanë ardhur për t'i dhënë lam të mirën e fundit. Kryeministri Edi Rama ka dalë nga ambientet ku janë vendosur arkë mortet, ai është duke u takuar me qytetarët e Thumanës, duke biseduar me ta, duke shprehur ngushëllimet në këtë ditë të zezë, mbase në ditën më tragjike që ky komunitet ka pësuar ndonjëherë ndër vite. Jo, pa qëllim, dje në fjalën e tij, në intervistën e tij dhe kryeministri Edi Rama lëshoi dje premtime të forta, jo vetëm për Thumanën, por për të gjithë ata banorë të dëmtuar tashmë nga banesat e tyre të shkatruara, nga kjo tragjedi natyrore që pësoi Shqipëria. Premtime të forta, duke siguruar sigurisht banesa shumë të forta, fizikisht, por edhe mbështetje morale, shpirtërore. Gjithashtu. Monika, më lejo që për herë fundit nga këtu unë të përcjell emrat e të gjitha tyre të cilët janë duke në momentet e fundit arkmortet përqendrojnë në këtë komunitet përpara se t'i drejtohen varrezave të Thumanës. Janë duke u përcjell Anthi Cara, 72 vjeç, Fatmira Cara, 53 vjeç, Almir Cara, 29 vjeç, Erisa Cara, 25 vjeç, Sadajana Cara, 21 vjeç, Hasan Cara, 18 vjeç, ndërsa në Korçë po zhvillohet ceremonia mortore e Diastela Stenci, e cila ishte e fejuara e Almirit, edhe ajo humbi jetën dhe u gjet së bashku me një djalë të mitur me rolet të vatën, të cilin e kishte përqafuar dhe u gjetën pikërisht tek dera e banesës tyre në tentativë për të dalë, për të shpëtuar atij Tërmetit. Kanë qenë në momente tragjike kur ata u gjetën të dy bashkë, ndërkohë pashtu është duke dhënë lam të mira të fundit Sajmir Gregu, 30 vjeç, i cili mbijetoi, u gjeti gjallë në rrënojat e pallatit parë, por fatkeqësisht nuk mundi t'i mbjetonte plagëve të marra nga blloqet e betonit të cilat e kishin zënë. Bashkë me Sajmirin, 30 vjeç, do përcillen edhe prindërit e tij, Pëllum Gregu, 57 vjeç, dhe nëna, Çeliku Gregu, 57 vjeçe. Ndërsa jo shumë larg nga këtu në fshatin Bërden të Humanës, janë duke u përcjell Hajrie Vata, 62 vjeç, së bashku me Roland Vatën, 7 vjeçarin, i cili u gjeti mbërthyer në krahët e një vajze, por nuk ja dolën, nuk mundën të shpëtonin këtij tërmetit tragjik që ka prodhuar këto pamje, të cilat neve jemi duke e përcjell nga Thumana. Kemi përcjell planet e të gjithë momentet e kërkim shpëtimit, ndërsa sot ky është momenti ku ne të gjithë bashk, gazetarët, ekipit Top Channel, bashk me banorët e Thumanës, po kjo është fatkeqësia në fakt. Dhe jemi këtu për të përcjellë lam të mirën e fundit. Muhamet, që në këtë ngjarje tragjike pati dhe disa minuta mrekullie ku shpëtua djali i cili ishte mbuluar nga gjyshja e tij, pati mrekulli të tjera, lindja e binjakëve menjëherë pas tërmetit, pati dhe shpëtime të tjera dhe jetë njerëzish, ku ju vetë keni raportuar live nga terreni së bashku me kolegët të tjera, Nila Hoxha, Sidorela Gjoni e të tjerë si këto. Janë zhvillime të cilat nuk parashikohen, nuk mund të ndalohen, e vetmja gjë që na bën të lumtur është jemi bashk, sadopak në këto çaste të trishtimit, jemi bashk dhe të solidarizohemi. Kryeministri Edi Rama këtu shoqëruar edhe nga zëvendës ministri i mbrojtjes Petro Koçi, nga deputetët Vasilika Hysi, ndërkohë edhe nga zëvendës kryeministri i vendit zoti Erion Braçe, nga ministra e shëndetësisë Ogerta Manasterliu, e sigurisht autoritetet më të larta lokale të qarkut. Por sigurisht ky trishtim që ka mbuluar Thumanën e gjithë Shqipërinë, pa diskutim, duket dhe në portretet e tyre. Jemi live, nderuar teleshikues, drejt për drejt nga Thumana e Krujës,
ku po zhvillohet ceremonia mortore e viktimave të tërmetit që përfshirë Shqipërinë ditën e martë në orën 3:58 të mëngjesit. Viktimat arritën deri në 49, numri i tyre mbi 650 të plagosur. Kanë mundur qindra lëkundje ta shoqërojnë tërmetin, po? Pas krahëve të autoriteteve më të larta shtetërore të cilat kanë ardhur për të marrë pjesë në ceremoninë mortore këtu në Thuman është kampi, janë ata të cilët mundën t'i mbjetojnë kësaj tragjedie. Dhe pikërisht sfida më e madhe tashmë janë riakomodimi i tyre, një proces i cili ka nisur, është një proces i vështirë. Nëse do ishe këtu Monika dhe ta shikoje është me të vërtet tragjike, pasi siç dhe unë raportova më herët, përballë vdekjes janë jetët e gjalla të njerëzve, të cilët fatmirësisht mundën t'ia dalin, mundën të shpëtojnë nga ky tërmet i frikshëm me përmasa të jashtëzakonshme që ka prodhuar pikërisht këtë tragjedi të cilën ne jemi duke e transmetuar. Ka solidaritet, njerëzit po tentojnë të bëhen të fortë, por është e pamundur të harrojnë atë çfarë ndodhi. Aq më tepër që ndërkohë që edhe pak më herët lëkundjet e tërmetit kanë vazhduar në këtë zonë, madje unë kam vërejtur ndërsa familjarët, gratë vajtonin arkmortet, pikërisht këto arkmortet të cilat u prodhuan nga tërmeti 3 ditëve më parë, kanë lëvizur prapë dhe ky është ai momenti i frikës, ky është ai momenti më i vështirë. Këto janë momentet, Monika, kur arkmortet janë duke dalë nga ambientet e kinemas Thumanës për të drejtuar në Vareza. Janë momentet e fundit të respektit që po shprehen nga banorët e shumët që kanë ardhur nga këtu, ata do t'i drejtohen Varezave për të hedhur një dorë dhe mbi arkmortet e tyre, mbi arkmortet e 6 familjarëve nga familja Cara, familja e dytë më e prekur pas familjes Lala me 9 viktima në Durrës, po ashtu për 3 familjarët e familjes Gregu dhe 2 familjarët e tjerë të familjes Vata. Ndërkohë, Monika, bilanci total i atyre të cilëve humbën jetën tonë Thuman është 22. Gjatë ditës së djeshme janë zhvilluar disa homazhe të tjera në për zona të ndryshme të Thumanës. Ky është dhënë lamtumira e fundit. Të gjithë luten për mos të patur të tilla ngjarje me një dinamik kaq të fortë emocionale dhe sociale. Të gjithë luten të rikthehen në Thuman për qëndruar këtu me miqtë e tyre, me të afërmit e tyre për gjërat mira dhe urojnë që asnjëherë mos të mblidhen për të tilla ngjarje siç ishte kjo e këtij tërmeti. Jemi gjithnjë me planet që sjell operatori Endri Kurti të momenteve të fundit të qëndrimit të arkmorteve në mesin e këtij komuniteti e më pas për t'ju drejtuar banesave të fundit. Ka qenë më e dëmtuar Thumana me ndoshta edhe për shkak të zonës së saj e cila është konceptuar dhe analizuar si tepër e butë për këto ndërtime të cilat janë bërë pas viteve 90, ndoshta edhe dëmi ka qenë më i madh për këtë arsye, 22 të vdekur janë shumë për një zonë të tillë. Monika, ne kemi përcjell moment pas momenti atë çfarë ndodhte tek 2 pallatet e dëmtuara
siç do të thanë, janë ndërtime të ndërtuara pas viteve 90, për të qenë të saktë ishin dy pallate të cilet ishin ndërtuar me kontribut vullnetar rreth viteve 70, po sakt, pas viteve 90, rreth viteve 70 me kontribut vullnetar, me tulla silikat tipike për kohën dhe me panele bentoni, pra jo me beton të derdhur dhe me hekur brenda, por me panele parafabrikat të prodhuar në për fabrika dhe vendosur në të apartamente. Kështu që amortizimi dhe vjetërsia e tyre sakt. Amortizimi dhe vjetërsia e tyre ishte shkaku që prodhoi këtë tragjedi. Ndërkohë që edhe tërmeti i shtatorit këtu prodhoi dëme, por jo të këtyre përmasave, si ky tërmet i 3 ditëve më parë. Ne jemi përqendruar, Monika, gjatë këtyre ditëve pikërisht te këto dy pallate ku kërkohej për jetë gjallë njerëz, por situata është dramatike. Së bashku, sepse në Tiranë na pret Alma Demiraj, gazetare jone, e cila në fakt është që ka qëndruar atje që ditën e djeshme për të pyetur në fakt zyrtarët e bashkisë çfarë po ndodh dhe pse janë kaq të vonuar në organizimin e tyre për dëmtuar banorët e pastre. Po, Alma? Po, Monika, në fakt, unë do të tentoj të kontaktoj me nënkryetarin e bashkisë të Tiranës, zotin Arbian Mazniku, më thonë që është në zyrë nga recepcionit të paktën, për të marrë një konfirmim zyrtar, sepse numri i dëmeve në Tiranë, përshëndetje zoti Mazniku, unë vi nga zona e kombinatit, ku janë mbi 10 pallate të dëmtuara, të cilat janë shpallur të pabanueshme dhe banorët që qëndrojnë atje pasi nuk janë dhënë çadra, po kështu qendrat sociale janë të mbingarkuara. Si do të zgjidhet situata, por në fakt sa pallate të dëmtuara kemi në Tiranë dhe sa shtëpi private? Atëherë sot vijon për ditën e 2 të resht verifikimi i ndërtesave të cilat janë dëmtuara nga pallati dhe në fakt situata në qytetin e Tiranës është goxha problematike. Kemi shumë objekte të cilat janë të dëmtuara dhe të cilat janë duke frikuar rast pas rasti nga inxhinierët për të parë. Sa pallate? Të japim konkretisht sa është numri? Numri i pallateve të dëmtuara në fakt është goxha i madh. Këtu kemi një tabelë të detajuar të secilës prej pallateve të dëmtuara në secilin prej njësive administrative. Numri në total i vetëm pallateve të dëmtuara janë 415, 213 prej cilave 415 pallate? Janë 405 pallate të dëmtuar, 213 prej tyre kanë dëmtime të rënda. Të pabanueshme, pra? Jo, të pabanueshme. Në vlerësimi paraprak janë 17 që janë të pabanueshëm, të cilët janë të shpërndarë në njësitë respektive. Kjo sigurisht, siç thash, është vlerësimi paraprak pasi është vetëm grupi i parë. Sa është numri shtëpive private? Shtëpive private të dëmtuara në nivel total janë 2138, për cilave dëmtimet të rënda janë 621, me dëmtimet të mesme 1023 dhe objekte të cilat janë të pabanueshme janë 406. Pra 200 ca pallate dhe 406 të pabanuara, zoti Mazniku, të pabanuara? Të pabanueshme paraprak janë 17 pallate dhe 400 shtëpi. Si do të zgjidhen? Për shumë në kombinat nuk largohen banorët. Do të fillojmë të ecim rast pas rasti. Vlerësimi i parë, dhe siç thash deri tani, për cilën e pallateve kemi të bëjmë një vlerësim paraprak, që do të thotë vetëm grupi i parë inxhinierëve që ka bërë vlerësimin. Ne jemi duke bashkëpunuar shumë ngushtë me Institutin e Ndërtimit, i cili bën vlerësimin e detajuar të objektit përpara se cilat janë rrugët që duhet ndjekim më pas. Dhe opsionet janë ndryshme. Pari mund të ketë opsione që ka nevojë për përforcime, ka nevojë për ndryshime strukturore, pra ka nevojë për një ndërhyrje që ta bëj pallatin sërish të ndërtueshëm. Ndoshta këto janë ndërhyrje që do bëhen në një moment të dytë. Nëse pallati mund kemi edhe raste që pallati mund të jetë i pari kuporueshëm dhe duhet shëmbet. Për momentin kemi njerëzit jashtë. Si do zgjidhim situatën sepse nuk ka çadra? 3 opsione. Opsioni i parë është ne kemi kërkuar njerëzve kur e kanë mundësinë të shkojnë tek një afërm i tyre. Gjëra më normale dhe më e thjeshtë për të bërë është kur njerëzit kanë një afërm ku mund të lëvizin, janë ambient familjar, pra njerëzve që njohin, dhe për më shumë duke pasur dhe vetë numrat që janë shumë të dhej, bëhet shumë e vështirë për të akomoduar. Nëse ata se kanë mundësinë për shkuar tek një afërm, atëherë 2 opsionet që janë ofruar është e para qendra sociale, të cilat neve kemi njerëz gjatë gjithë kohës që po i ndrojmë dhe po i rregullojmë. Disa njerëz vinë, qëndrojnë një natë, më pas gjejnë akomodim tjetër dhe qendrat sociale vazhdimisht kanë pritur njerëz. Aty për më shumë kemi pas mundësinë dhe që t'i ofrojmë këtyre njerëzve dhe ushqim, ka tualete, pra është një vend që është i strukturuar. Dhe më pas jemi duke bashkëpunuar ngushësisht me hotelet në rrethinat e Tiranës për të dhënë mundësi njerëzve. Mund të përmendim disa emra, për shembull ku, në cilën zonë të Tiranës mund të shkojnë të akomodohen
Sepse nuk janë dhe të orientuar, zoti Mazniku. Situata nuk mund të shkojmë thjesht të orientojnë diku, duhet të flasin me njësinë administrative dhe njësia administrative do të jetë ajo që do t'i kujdeset për akomodimin e tyre. Pra nuk konkretisht kombinati? Kombinati me njësinë 6, kombinatin e prek njësia 6, me njësinë administrative numër 6, duke punuar atje ne kemi tashmë që flasim njerëz të njësinë administrative, punonjës social, cilët bëjnë regjistrimin e banorëve, sigurohemi që njerëzit kanë një shtëpi dëmtuar dhe më pas kemi mundësi që t'i lëvizim, sepse nuk mundet që çdo person që mendon që ka një problem të kërkojë që të akomodohet diku, sepse kjo do ishte e pamundur, duke parë thjesht numrat që kemi. Pra, personave të cilët i është verifikuar nga një grup inxhinierësh që është banesa e tyre është e pabanueshme, s'pari ne kemi kërkuar atyre të evakuojnë pallatin, pra të mos qëndrojnë këto pallate që janë shpallur të pabanueshme, sepse mund të kemi probleme që do ishin të padëshirueshme për këdo dhe për më shumë për të ruajtur jetën e tyre gjëra më e rëndësishme në këtë moment është ato të mos qëndrojnë këto pallate apo në këto shtëpi të cilat janë shpallur të pabanueshme. Më pas ne do t'i ndihmojmë dhe po i asistojmë me gjitha mënyrat që kemi për t'i akomoduar. Unë vi nga kombinati ku më duket problematike, por cila është zona më e prekur në Tiranë? Se kemi edhe rrethinat apo jo? Zona më e prekur në Tiranë nga ana e pallateve është zona e kombinatit dhe më pas zonës kombinatit, zona e dytë më e prekur është njësia 5, me cila ka numër më të madh pallateve, por ama ka pak pallate të dëmtuara rënd. Njësia 5 ka ndërtime të reja, zoti Mazniku, apo jo? Ka numër të madh pallatesh që kanë pas dëmtime bazike, por numër të vogël pallatesh ose ka vetëm një pallat fakt i cili nga vlerësimet paraprake mund të jetë i pabanueshëm. Pra, kam dëmtime bazike të cilët kanë nevojë për verifikime. Duhet gjithashtu t'ju shpjegoj që gjatë gjithë kësaj periudhe me një grup të vogël inxhinierësh dhe duhet këtu të falenderoj gjithë inxhinierët e kompanive private dhe institutit ndërtimit, po dhe inxhinierët e bashkisë, të cilët janë terren për të bërë këtë verifikim. Grupet që mund ta bëjnë këtë verifikim janë një grup i vogël njerëzish me aftësi shumë specifike. Pra nuk mund ta bëjë çdo inxhinier apo çdo arkitekt, duhet të jenë inxhinier, konstruktor që bëjnë këtë vlerësim, ndaj dhe mundësia për të verifikuar në gjithë qytetin bëhet e limituar pasi numri i njerëzve që mund ta bëjnë këtë punë është e limituar. Neve kemi bërë vetëm në nivel pallatesh kemi inspektuar deri tani 277 pallate dhe kemi inspektuar në nivel banesash më shumë se 1000 banesa. Në fakt sjell shqetësimin e banorëve sepse ata thonë që në tërmetin e 21 shtatorit pallatet në kombinat ishin vlerësuar si të pabanueshme. Në fakt jo, pallatet janë vlerësuar në atë kohë kemi shkuar me institutin e ndërtimit dhe ato janë vlerësuar si objekte të cilat i kishin dëmtime, kishin nevojë për mirëmbajtje dhe riparime, por jo që ishin të pabanueshme. Ndërkohë që tani është duke bërë një vlerësim i dytë për të parë situatën e këtyre pallateve. Dhe sërish, siç thash, për pjesën e pallateve kemi të bëjmë dhe vetëm me vlerësimin paraprak dhe logjika dhe protokolli është në momentin që vlerësimi paraprak gjykon që ka një rrezik në këto objekte, zgjidhja është banorët duhet largohen, t'i japim kohë një grupi ekspertësh të detajuar, të cilët bëjnë një vlerësim të detajuar të situatës dhe më pas na thonë se cila është rruga për të ndjekur. Por ama për çështjen e sigurisë, vendimi i mençur dhe i duhur për të marrë është që banorët nëse ka një rrezikshmëri në pallat të lëvizin derisa të bëhet verifikimi total. Shpresat janë që një pjesë e madhe e këtyre 17 ndërtesave që sot kanë rrezikshmëri pa ushmërie të kenë nevojë për merimetime bazike dhe të kthehen në funksion, por ama këtë duhet ta thonë ekspertët dhe t'u japim kohën ekspertëve që të bëjnë analizën detajuar. Diçka tjetër, ata druajnë nga vjedhjet, pjesa më e madhe e tyre nuk largohen se druajnë nga vjedhjet dhe jo të gjithë kanë mundësi të forcave të rendit për të ruajtur pra objektin e tyre apo nga vjedhësit, nga hajdutët. Zgjidhja kryesore në këtë moment është jeta. Unë besoj që gjë që duhet zgjidhim në këtë moment është jeta. Ruajtja e jetës njerëzve është dhe duhet dhe mbetet prioriteti i bashkisë dhe duhet të jetë dhe prioriteti i këtyre banorëve. Më pas mund të mendojmë për zgjidhje që e gjithë hyrja të ruhet bashkëmarrërisht ka një grup prej banorëve, të ketë dikush nga policia që të ruajë aty. Pra do gjejmë mekanizëm më pas se si të merrem me këtë. Por ama thelbi sot duhet të ruajmë jetën. Po Monika, kishit një pyetje? Kam një pyetje. Le ta them se për shembull pallatet janë verifikuar si të rrezikuara dhe të dëmshme për banorët edhe të pabanueshme për ta. Tani problemi qëndronte te hotspoti që ti sapo u ktheve nga i vend dhe pe që banorët ishin të tensionuar. E më kuptojmë dhe tensionin e tyre. A ka një koordinator? Ajo që unë vura re ishte mungesa një koordinatori për t'i bindur ata që në çastin që banesat e tyre ta zëm se janë verifikuar dhe ka përfunduar ky proces, duhet të largohen në qendrat për të siguruar jetën. Ky ishte, mendoj unë, pika më e nxehtë e bisedës që ti bëre me ta. Si do ta zgjidhin këtë punë? Në fakt, Monika, ju është një
Koordinatori nuk qëndron gjithkohën aty, megjithatë unë po e pyes zotin Mazniku, sepse banorëve ju është komunikuar që të largohen, por është problemi tjetër që ata druajnë të largohen për shkak të vjedhjeve, pasi thonë se është investim i jetës. A keni koordinator në gjitha këto objektet, pra, që ti njoftojë ata her pas here se duhet të largohen? Unë besoj që nuk mund të njoftojnë njerëzit her pas here. Njerëzit janë njoftuar një herë, ne jemi të komunikuar në mënyrë të vazhdueshme me këto njerëz. Njësia administrative. Si nuk largohen zoti Mazniku prandaj? Kjo është problemi, ndaj dhe ne bëjmë një ftesë sërish publike që njerëzit të largohen, sepse gjëja kryesore që detyrohemi sot është sërish e them jeta. Gjërat e tjera vinë një nivel më poshtë se kjo. Ne kemi pasur, siç dhe secili e ka ndier, disa lëkundje të tjera tërmeti, dhe në këtë moment për sa kohë që një objekt ne nuk e dim akoma, nuk kemi pasur mundësinë dhe kohën për të bërë një verifikim detajuar të qëndrueshmërisë strukturore të atij objekti, aty ku ka dyshime për mbajtjen strukturore të objektit, gjëja më e rëndësishme për të bërë është të ruhet jeta. Andaj dhe i ftoj qytetarët duhet të largohen. Kjo nuk është një çështje e cila ne duhet ta themi një herë, 2 herë, 3 herë, 10 herë apo 15 herë, nga vetë logjika për veten e tyre, për familjen e tyre, për fëmijët e tyre, nuk mund dhe nuk duhet të qëndrojnë në këto objekte, të cilat bashkia me inxhinierët në vlerësimin paraprak i ka shpallur si objekte me rrezikshmëri potenciale. Dhe nuk di se si dhe sa herë mund dhe duhet ta themi këtë gjën, por zgjidhja është e thjeshtë. Banorët në ato objekte janë informuar, i kërkohet që në këto objekte, që janë 17 Tiranë në këto momente, të mos qëndrojnë. Do kemi kohën sot gjatë zgjidhjes, këto janë në listën prioritare tonën të inxhinierëve ekspert, që më pas të bëjmë një vlerësim të dytë të detajuar për të thënë u bë vlerësimi i dytë, objekti nuk ka probleme, banorët mund të kthehen, ose u bë vlerësimi i dytë, objekti ka nevojë për 2-3 përforcime, do të bërë një plan masash si të përforcohet, apo mund të kemi disa raste në cilat objektet nuk e kanë më qëndrueshmërinë dhe nuk mund të rikuperohen më dhe duhet shëmben. Po në varësi të tipologjisë, veprimi do të merren më pas. E rëndësishme është sot të ruajmë jetën e banorëve dhe ruajtja është duke i siguruar që banorët mos qëndrojnë në këto banesa. Po Monika, besoj që ky është dhe apeli për mbylljes këtu nga zyra e nënkretarit të bashkisë. Në fakt duhet ta bëjmë. E përsërisim dhe her pas here edhe kur jemi në kontakt në terren me banorët. Duhet patjetër secili nga ju që jeni në terren, por edhe zyrtarët e lartë, autoriteteve lokale duhet patjetër të dërgojnë njerëz që t'i bindin banorët, sepse ky nuk është vetëm një problem i Tiranës, me çfarë ky është një problem në Laç, ky është një problem në Durrës, në Tiranë e të tjera qytete që janë prekur nga tërmeti. Falenderoj Alma Adimira për këtë bisedë me zëvendës kryetarin e Bashkisë së Tiranës, zotin Mazniku. Të nderuar teleshikues, do të shkëputemi vetëm për pak çaste dhe do të jemi sërish në një komunikim tjetër së bashku.